Opinion nga Blendi Fevziu. Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma. Po vijojmë atë që quhet maratona elektorale e emisionit Opinioni, edicionit special të emisionit Opinion, që lidhet me zgjedhjet e 3 Korrikut të këtij viti, zgjedhje që do të përcaktojnë dhe forcën politike që do të drejtojë Shqipërinë nga viti 2005 deri në vitin 2009 për mandatin e ardhshëm. Gjithsesi, debati i sotëm, sikurse e kemi anoncuar dhe dje, i takon një temë mjaft specifike, por edhe të ndjeshme shoqërisë shqiptare dhe që lidhet me arsimin. Për debatuar pranë mbi këtë temë, që sikurse e thash ka peshën e saj, një peshë të rëndësishme shoqërinë shqiptare, janë ftuar zoti Tema, ish.ministri i arsimit në mandatin e parë të qeverisë socialiste, aktualisht ministri i mjedisit. Mirëmbrëma zoti Luka. Zoti Ylli Pango, dekan i Fakultetit Shkencave dhe përfaqësuesi i Partisë Demokratike, zoti Pëllumb Xhufi, përfaqësuesi i Lëvizjes Socialiste për Integrim, si dhe zoti Gëzim Luli, përfaqësuesi i Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma. Zoti Luka, me qenë se Partia Socialiste ka dhe përgjegjësinë bazë të këtij 8 vjeçari për zhvillimin e arsimit, vendohet të pyesë cila është gjendja e arsimit sot? Vetëm në mënyrë sa më koncize, domethënë. Sigurisht gjendja e arsimit sot nuk është ajo që duhet të jetë, por pa asnjë dyshim që evolucioni i të gjithë treguesve sasior dhe cilësor në fushën e arsimit ka ardhur në rritje. Dhe kjo është dëshmuar nga shifrat, nga faktet, është një dokumentacion i tërë që provon. Sukseset në fushën e arsimit janë të prekshme, të dukshme, të certifikuara. Mund të rendisni? Sigurisht që mund t'i rendis. Së pari, ndryshimet janë thelbësore, nuk po them në infrastrukturë, janë menaxhimin e arsimit, janë në ndryshimin e kurrikulës, janë në drejtim të integrimit të arsimit në sferën rajonale, në sferën europiane. Janë ndryshime me të vërtetë të qëndrueshme. Në infrastrukturë, thonë ju, dhe në thelbin e... Domethënë, përshtypja për arsimin krijohet ndonjëherë vetëm nga numri i godinave, që padyshim nga 97 deri tani janë bërë një 2000 ca godina, por nuk është kjo. Sigurisht kjo është një arritje shumë e madhe e shoqërisë shqiptare dhe qeverisë Partisë Socialiste dhe Aleatëve. Por mendoj që edhe në përmbajtjen e shkollës ka një ndryshim rrënjësor në shumë drejtime dhe në shumë tregues, të cilat në qoftë se më lejoni unë mund t'i rendis pa asnjë dyshim. Sigurisht nga viti 97 deri në 2001 ka patur objektiva të tjerë, ka qenë normalizimi i sistemit arsimor për shkak të dëmtimeve që pësoi arsimi në vendin tonë dhe dihet nga të gjithë që ai ishte me të vërtetë një katastrofë, goditja e shkollave, dëmtimi, shkatërrimi i tyre. Dhe duhesh normalizuar sistemi arsimor. Besoj që detyra e parë ishte që nxënësit futeshin në shkollë. Problemi i dytë ka qenë rritja e efikasitetit të arsimit. Problemi i tretë ka qenë përmirësimi i cilësisë së sistemit arsimor dhe integrimi rajonal dhe europian i sistemit arsimor. Me përmirësimin e gjendjes sigurisht dolën plan të parë një sër objektivash të tjera që kishin të bënin me sferën e menaxhimit të sistemit arsimor dhe këtu kam parasysh një sër ndryshime shtelbësore që janë bërë në strukturat e arsimit, duke filluar që nga maja e piramidës, që nga riorganizimi i Ministrisë së Arsimit. Kam parasysh këtu riorganizimet janë bërë në nivel rajonal, të drejtorive të arsimore, të inspektoriateve të tyre. Është më cilësor arsimi? Sigurisht që është më cilësor, pa asnjë dyshim. Zoti Pango, është më cilësor arsimi sot? Tash unë them ti konsumoj shifrat që në fillim kemi emision të gjatë me sa diun, po në fundit në arsim rezultanti është që tregon gjithçka. Që do të thotë? Mjaftojnë disa shifra. Për shembull, në strategjinë e zhvillimit kombëtar, ekonomik dhe social, të botuar nga Banka Botërore në 2004, mesatarja e shkollimit për shqiptar ka zbritur në 9.4 vjet. Shqiptarët sot janë një popullsi me mesatarë e shkollimit 9.4 vjet, pra me një popullsi me 9 vjeçare. Nikoj që në fillim e viteve 90, kur vinim nga diktatura, kishim një mesatarë e shkollimit 11.5, që është popullsi me shkollë të mesme. Dhe gjithë vendjet e kampit socialist, ish kampit socialist, llogarit Rusia, Bullgaria, Romania e kështu me radhë, lëvizin në kufi nga 14 deri në 15 deri në 16 vjet mesatare e shkollimit për qytetar. Që do të thënë, kulmin e mban në Rusi, që është diku popullsi afërsisht me arsim të lartë mesatarisht, një pjesë të mirë të saj,
Kurse ne kemi zbritur nga mesme në popullsim arsim 9 vjeçar. Mendoni që tani kemi futur arsimin 9 vjeçar, nga 8 vjeçar në 9 vjeçar. Cilat janë shkaqet që kanë ndodhur kjo? Ja do i shpjegoj. Ose disa tregus të shpejt, kështu se kemi kohë për të folur. E dyta është një braktisje masive arsimit mesëm dhe regjistrimi në një kohë nga më të ultat, që tregon Banka Botërore e Llogarit regjistrimin e arsimit mesëm, një nga 4 treguese e zhvillimit të rritjes së një vendi, bashkë me cilësinë e investimeve, cilësinë e institucioneve dhe tregun. Këtu ne kemi rënë, domethënë, në një vend, ju dini që janë mbyllur rreth 50% e shkollave të mesme dhe 85% në sistemin, domethënë, në zonat rurale. 5.6% analfabetizëm, i tregues domethënë i paparë ndonjëherë, duke llogaritur pastaj që veç këtij analfabetizmi ka dhe një analfabetizëm latent, i cili përfshin një pjesë të mirë të rinjve 15 vjeçar, 16 vjeçar që formalisht kanë mbaruar 8 vjeçaren, por që nuk dinë të shkruajnë dhe të lexojnë normalisht. Pra janë gati analfabet. Janë disa tregues domethënë cilësor që janë thelbësor këtu. Janë cilësor dhe që tregojnë se në Shqipëri ne kemi një zbritje të tmerrshme të nivelit dhe treguesi më signifikativ ka qenë fjalimi i famshëm i Fatos Nanos, kryeministrit aktual në janar të vitit 2005, ku sektori më i kritikuar ka qenë sektori arsimit. Ku filloi me radhë me tekstet, me kurrikulat, me tendrat që bëhen për ndërtimet, nuk la sektor të arsimit, duke filluar dhe me arsimin e lartë, pa e përshkruar në mënyrën më të errët, siç është realisht, dhe pa vërtetuar katërcipërisht që është nga sektorët më të kritikuar dhe që ka shkuar më keq në sistemin qeverisës socialist në 8 vjet. Të mos flas për përqindjen e GDP-s pastaj, që po ta shikojmë përsëri me shifra, me tabel, mund t'ja japë kam këtu. Gjatë 4 vjetëve të qeverisës demokratike ka qenë gjithmonë mbi 3% të GDP-s ka qenë për arsimin, duke lëvizur drejt 3.8%. Në të gjithë vitet e qeverisë socialiste ka qenë 2, 2.2, 2.4, deri Qameti shkoi 2.6, vitin e fundit ngritëm një grup presioni me organizatën mjaft, me Dashamir Shehin si deputet, me një grup tjetër miq të arsimit, dhe luftuam ne që më në fund vetëm në një vit të qeverisë socialiste përqindja e GDP-s shkoi deri në 3.1%. Po çdo vit po ta shikosh si mesatare është më poshtë se në çdo vit të qeverisës Partisë Demokratike. I keni ke raporti Bankës Botërore 2004-s, i keni ke SGJ-s-ja prapë 2004-2005-s. Tash zoti do të them dhe thosha vetëm një fjalë, për të qenë i sinqert dhe i drejtë. Zoti do të them ka një 4 apo 5 vjet që shkëput nga arsimi, është kështu? Që kur keni qenë ministër. Ka shumë rëndësi. Unë jam i lidhur me arsimin, ju e dini mirë. Ti je i lidhur sa mund të jetë një pedagog, absolutisht. Unë jam pedagog, më ule pak në gratë. Unë kam qenë zëvendës ministri i arsimit të qeverinë demokratike. Kam qenë dekan, kam qenë pedagog, kam qenë mësues, kam qenë studius të studimeve pedagogjike. Nuk ka fushë të arsimit që s'kam punuar. Pse mu referove më? Dhe për rrjedhoj, kam 27 vjet të stime që s'jam ndarë nga arsimi, ndërkohë që ju, ndërkohë që juve, ja sepse ndofta duke u shkëputur këto vite nga arsimi, nuk i njihni këto shifra. Jo, unë shifrat i njoh shumë, dhe shifrat tuaja nuk janë absolutisht të sakta, sepse të lutem, analiza bëhet logjike. Në qoftë se jo flisni për arsimin e mesëm në zonat rurale të thella, ku ka një çvendosje të madhe demografike dhe ka një numër shumë të kufizuar nxënësish, ju nuk mund të flisni më për arsim të mesme. Zoti Nano, folin janar, të lutem. Në qoftë se flisni Zoti Nano, në qoftë se flisni për praktikë të shkollës, shkruajti arsimin si faqja e qeverisës shqiptare. Jo, po do referohemi shifra. Zoti Luka, u përgjigj direkt. Zoti Nano, çfarë tha mos u referon Nanos? Po ku ti referohem? Kryeministri, sigurisht ne jemi një forcë politike shumë serioze, edhe një herë, dhe që luftojmë të zhvillojmë sektorët tanë dhe kryeministri ka për detyrë të kritikojë dhe të orientojë kur është shikon. Ndryshe të kritikosh dhe duhet ta hedhësh komplet për to. Nëse ju i përmbajeni shifrave, më fal atëherë. Me Partinë Demokratike nga viti 92 deri në vitin 96 e keni krejtësisht gabim. Në kohën tuaj kanë qenë investimet 11 miliard lek. Sot janë 24.9 miliard. Dhe në qoftë se ti referohesh GDP-s të një viti 96. Në qoftë se ja ku janë dëshmitar, në qoftë se një minutë. Unë do të citoj Fatos Nanon. Arsimi sot vuan. Po lere më citime edhe Fatos Nanon se s'ka kuptim. Kryeministri ju e më. Arsimi sot vuan nga shenjat e analfabetizmit. Po. Cilësisë së ulët të mosimdhënies, kurrikulave të orientuese dhe të paharmonizuara, mungesës së bazës laboratorike, mos përshtates me tregun e punës. Kurrikula dhe tekstet vazhdojnë të bëhen me tendër apo për zgjedhje miq nga autor anonim,
apo punojës të privilegjuar të ministrisë. Ato nuk marrin në konsiderat as njohuritë e vitit paraardhës, përfituara bën tekstin e klasës 6, s'merr parasysh ka bën klasë 5. Referoani kryetarit të partisë tonë dhe kryeministrit. Më poshtë, Fatos Nano, janar 2005, citati. Ju lutem tash. Nëse juve, nëse këtë quheni falë, quheni kritik, kjo nuk është kritik. Kjo është në 8 vjet Arsimi ka shkuar faqe e zezë. Dhe tani ju e thoni kemi rritje cilësore. Vjeçar në zotit Drukan. Të lutem më vjen keq, po shikoj këto shifrat i referon zoti Pango. Kjo është zotit Nano. Sepse në 96 kur ke qenë ti ministri i Arsimit, ti e ke patur analfabetizmin, më falni ju, e keni patur analfabetizmin 6.3%. Të lutem. Jam me shifra më. Më vjen keq tani. Unë do të citoj Nanon, këto shifrat. Urdhë të japun shifrat e analfabetizmit në Shqipëri. Ja, kjo është absurd. E ke patur 6.3%. Unë them 5.6 i bëjnë tash. Kjo është absurd. Më vjen keq. Nëse ne duam të bëjmë show elektoral këtu. Ç'është show, po ka thënë Nano pra, të Nano. Po Temon 94 ne ke patur 6.3% analfabetizmi. Absolutisht. Në vitin 97, 98 3%, dhe në vitin 2000, 2001 ke patur 2.3%. Pra është ulje zoti Ruka? Sigurisht që ka një analfabetizm latent, kjo është e vërtet. Kur themi ulje 50% e shkollave, në krahasim me vitin 96 themi, shkollat mesme. Pra, ka qenë një numër i caktuar shkollash mesme. Ju i referojnë vitin 96 shkolla më e famshme e Sudës o borri dhe o çfarë. Nga 96 e tutje, ju keni hequr gjysmën e shkollave Arsimi mesëm. Cilat shkolla? Po e marr referim. Cilat shkolla? Arsimi i mesëm në përgjithësi ka humbur. Për cilin arsimi mesëm blet? Ju keni mbyllur shkollat e mesme bujqësore që ma vjen keq. Doni të bëjmë një analizë për arsimin e mesëm, po ta bëj unë. Po zot Rruga je larguar nga arsimi. Po nuk jam larguar fare, nëse unë nuk jap argument jam larguar. Të lutem. Ky s'është argument jam larguar nga arsimi. Atë flasim këtu të bëjmë debat. Po derisa ka ardhur debat për arsimin, do të thotë Shqipëria. Ju lutem. Arsimi i mesëm shqiptar ka pësuar për thyrje. Zoti Pango. 12% e popullsisë mbi 15 vjeçare. Po një minutë nuk është në gjendje të shkruaj dhe të lexoj. Ta themon çka ndodh arsimin e mesëm në Shqipëri. Po çfarë më cito diçka? Po të lutem, ti e di shumë se ke punuar zëvendës ministri i arsimit. Po kam punuar. Arsimi i mesëm në Shqipëri ka pësuar një përthyrje shumë të madhe, është normale. Deri në vitin 90, ju e dini që shkollat e mesme kanë qenë shkolla bujqësore, atyre që ju referuat juve. Në çdo fshat kishte një shkollë bujqësore, që nxirrte agronom. Dhe në vitin 90 ato shkolla u mbyllën. Edhe në atë kohë, arsimi i mesëm i përgjithshëm, në raport me atë profesional, ka qenë 90% profesional për shkak të shkollave bujqësore, 10% arsimi i mesëm i përgjithshëm. Dhe ju dini shumë mirë që në vitet keni qeverisur ju, arsimi pësoi një përmbysje i mesmit, po të flas. Do të bëjmë analizë. Kaloi 90% arsimi i mesëm i përgjithshëm dhe 10% profesional. Sot ka ndryshuar. Sa ke sot? Zoti Fevzio, të lutem kamerat, unë s'mund të flas historikisht. Raporti i ndjekjes së arsimit profesional ndaj arsimit të mesëm të përgjithshëm është 17 me 87 thuhet. Pra është një ndjekje tepër e ulët raporti SKZES. I dashur mik, këto të gjitha mbani mend të regjistruara janë të faktura. Strategjia kombëtare nuk është kështu, sepse më kohën që kam qenë ministri i arsimit. Po pranë pa si sot pra. Po si sot. Po të themon se është sot apo jo. Po si sot zoti Rruga. I kam këtu shifrat. A flasim me shifrat. Tu duhet të ishte njëri Të tjetër. referoj unë shifrat. Juve keni 5 vjet që jeni në mjedisin dhe deputet, nuk keni lidhje me arsimin. Ora, kjo nuk është argument po përdor ti. Po më fal, po jap shifra pra. Ç'ke ti më që jam larguar nga arsimi. Ne po debatojmë për arsimin, ku çfarë problemi ke? Po e ke harruar pra. Çfarë problemi ke? Ke harruar pra. Kush ta gjetë marruar? Po ju nuk mund të ndiqni. Ma vjen keq. Çka kam unë? Zoti Pango, në qoftë se mbështet. Në qoftë se mbështesin kështu debatin e keni gabim fare. Absolutisht. A ka gabim personalizuar shumë. Ne po flasim për arsimin, po flasim personale vjen keq. Është logjike, zoti Fevziu. Si mund të ndjekësh arsimin kur ndjek mjedisin? Nuk keni kohë zoti Rruga. Në figurë politike. Ne jemi aq të ndotur si e kërkon të bësh lëra fjala apo burrë. Po të drejtosh dy dikasteri. Do flasim për arsimin apo do flasim ku jam unë ku jam? Do të arsimin se drejton mjedisin zotëri. Nuk ka si problem zoti Pango. Le të flasim për arsimin e zoti Rruga. Të lutem shumë, ne këtu bëjmë një debat politik. Dhe unë jam një drejtues i Partisë Socialiste. Ti sot ke ardhur aty. Edhe po të përdorin çdo televizion duke folur. Më vjen keq po të konsumojnë. Kjo është personale. Për të gjitha gjërat i dele fletur. Jo personale fare. Atëherë më lejo të jap një replikë. O zotëri, unë jam në vendin tim si përfaqësues arsimi i përdorur jeni ju. Sa aty do të ishte me mushi sot? Ke gabim. Duhet të ishte me mushi. Me qenë se me mushi nuk vjen. Ju jeni bedel. S'është punë me mushi kjo. Ju keni ardhur bedel. Kjo është lutë politike që bëhet. Absolutisht. Ju zotëri keni ardhur bedel dhe ju jeni i përdorur. Do flasim për arsimin tani. Përfaqësuesi i arsimit prej 20 do flasim për arsimin apo për logjen. Flasim për arsimin apo? Si i përdorur? Po flet për arsimin. Unë jam i fushës arsimit. Po haj gjysmën e emisionit, çfarë e thjesht jam unë. Fol për ndotën e mjedisit,
e lutem, zoti Pango, Ore do flasë për përndotjen e mesdit, për përndotjen e politikës do flasë. Po ti s'po di një shifër, po ti s'po di një shifër. Unë të them 17-87 ti të kukencuar. SKZS-ja, strategjia, pa ka gabim tash. Ke gabim. Një minutë. Ja, ku i kam shifrët. Po, zoti Xhufi, sa të qetësohet pak situata. Jo, nuk kam çfarë qetësohet. O zoti Rike, po të qetësohet. Zoti Xhufi. Po ky s'është debat. Shumë i qetë. Po s'është debat. Ora unë jam i zotit e prashimin e mjedisin për kjo çfarë. Pritshmëria arsimore edhe një herë. 11.6 vjet në 89-ën, 9.5 sot e mohon. Mbani mend të shifër. Ne jemi popullsime mesatar 9.5. Ti thua kemi rezultate. Si kemi rezultate? Që rezultat më ka kaluar mesatare shkollimit 9.5? Çfarë thuat? Jemi kemi rezultat. Po të them unë që 2/3 e nxënësve që mbarojnë arsimin 8 vjeçar thithen arsimin e mes. Absolutisht. Si, absolutisht. Them unë treguesin pra. Po kanë të them drejtimet e arsimit profesional që referohesh. Po zotëri s'ka si shifër. Se ju nuk i dini. Edhe ju bëni mësim në një auditor universitet. Dëgjoj, zoti Pango. Po është raporti. Është raporti, shiko. Ky zotëria nuk e di që neve kemi Zoti Xhufi s'po e lini të flasë. Minuta po kërkoj. Po. Sa na gjë. Një minutë ta mbaroj këtë. Niveli i regjistrimit. Niveli i regjistrimit, unë po flas me shifra. Niveli i regjistrimit në arsimin e mesëm. Dëgjoj pra dëgjoj. Në Shqipëri, si 1 nga 4 faktorët përcaktues, është 45.1, pra shumë i ulët se mesatarja e vendeve me nivel të lartë rritjeje. SKZS, zotëri, verifikoj se kështu nuk bëhet debat. Ky thotë s'është kështu. Ore, shifrat janë shifra. Jeta që në kohën kene qeverisur ju, buxheti i arsimit ka qenë 11 miliard. Nuk diskutohet sot në 96 rruga, diskutohet që keni bërë 8 vjet. Po se ju tonë gjarëjet më të mëdha në 8 vjet e keni denigruar arsimin dhe këtë e banka botërore. Si është denigruar arsimi në Shqipëri? Arsimi ka shumë nevojë në Shqipëri, kjo është e vërtet. Atëre. Po kjo nuk do thotë që arsimi në Shqipëri nuk ka. Të flasim pak zoti Xhufi, po, ty lutem. Faleminderit zoti Blendi. Po herë tjetër duhet tregoni vetë agresiv për ta marrë fjalën se nuk. Atëherë unë ne flasim me shifra këtu çfarë zbavitje. Po lutem tani. Jemi 4 vet. Ju ende po jo. Ju ende zotëri, o zotëri. Zoti, shiko, zoti Ylli. Zbavitjen të lutem. Ka një etikë dhe ka një respekt, ne jemi 4 vet këtu dhe ka një respekt. Dakor. Do ju vi radha prap, jam i sigurt që zoti Fevzi do ja. Shifrat e bankës botërore? Atëherë thoni. Jo, qenia në këtë pozicion të zbavit sigurisht. Zoti, po vazhdoni zoti Xhufi. Po debati, shiko, iku gjysmë emisionit zoti Ylli. Edhe më duket se edhe për njojnë që kemi një minimum respekti për bashkëbisedë. Atëherë mos zbavitje për respekt. Ç'është zbavitje? E thash me ironi, sigurisht. Atëherë, unë mendoj zoti Fevziu që situata në arsim nuk është sigurisht e kënaqshme dhe kjo duket nga niveli cilësor i produktit të arsimit në gjitha ciklet e tij, qoftë në ciklin e ulët, të mesëm apo në universitet. Mendoj që problemi kryesor është mungesa një sistemi koherent në arsim, pra ka shkëputje, ka fraktura midis cikleve që përmenda në linjë vertikale, ka probleme raportesh midis vetë cikleve, midis, do të thosha, midis për shembull, midis lëndëve me karakter të shkencave të sakta dhe midis shkencave humanitare, sociale. Ka gjithashtu probleme në planin horizontal, midis shkollave të ndryshme, universiteteve, midis arsimit publik. Këtë e shtrohet ndryshe, sepse është shumë e përgjithshme. Është në përmirësim situata e arsimit në vend, apo po vazhdon tjetë në rënd? Duke pasur parasysh dhe debatin e zotrinjve. Do më thënë, zoti Ruka u shpreh që ka një përmirësim, qoftë nga ana cilësore, qoftë. Zoti Pango u shpreh që përkundrazi ka një degradim të. Edhe zoti Nano kështu ka thënë. Shiko nga ana Zoti Xhufi. Nga ana cilësore raportet unë atë zotin Berisha që falë s'ka qeverisë Berisha 8 vjet. Bor tani. Po ka 8 vjet në opozit Berisha çka tron. Po mos bëj lora fjalë, do flasim për arsimin Zoti Nano ka bërë raportin e qeverisë Berisha tani. Po tash jo po vjen fjalë. Po që ndërë prapë në aspektin cilësor. Një lutem, zoti Xhufi, po. Në aspektin cilësor, po t'i përmbajmë raporteve që përmenden këtu, gjendja është dramatike. Do me thënë, e thotë raporti Bankës Botërore të tjera. Dhe unë e shoh dhe në një aspekt tjetër, në aspektin e ballafaqimit të shkollës tonë me shkollën e huaj dhe
studentët tanë realisht sot gjenë probleme të mëdha për të futur, për të integruar në sistemin arsimor të huaj. Unë kam qenë në Itali, ku ne kemi një numër shumë të madh studentësh, dhe realisht i kam ndjekur studentët me prioritet, dhe mund të them që sidomos në fillim vitin e parë të dytë gjenë vështirësi të mëdha për të integruar në sistemet e huaja. Ka vjen se pasojë dobësive në sistemin e këtushëm? Mendoj se një pjesë e madhe i dedikohet pikërisht kësaj. Po sipërgjigje pyetjes time, është në përmirësim apo është në denigrim sistemi arsimor? Po në disa parametra sigurisht u fol këtu për ndërtime shkollash, rikonstruktime. Do të thosh edhe në pikpamje të strukturimit të shkollës, edhe në pikpamje të programeve, po bëhen tentativa, po që ngelen gjithmonë si thua përmirësime në tentativa, akoma rezultatet mendoj që është shpejt për t'i parë. Zoti Luli? Unë i përkas një kategorie që unë punoj vetë në arsim, sot. Dhe jam në gjendje, sikurse edhe parafolsi, të tregoj disa probleme të mëdha që ka arsimi sot. Që janë? Që janë, i përmendi me shifra zoti Pango, unë i kam ato shifra, edhe unë i kam këtu, do thanë. Në përgjithësi ato probleme që shtroi zoti Pango qëndrojnë. Edhe unë mendoj se aspektet kryesisht të arsimit më shumë janë të problemeve fasad, do thanë, çështje rregullimesh, çështje fasadash të shkollave, problemet e numrit të nxënësve që do të thënë mbetet një problem shumë i rëndësishëm. Problemi i teksteve dhe i programeve mbetet një problem shumë i madh. Problemi i ciklit ulët, i cili në përgjithësi frekuentohet shumë pak, sidomos në zonat rurale, është një problem shumë i madh. Problemi i parashkollarëve është një problem shumë i madh. Problemi i shkollave të larta. Megjithatë që ti përqendrohem pyetjes, ju besoni që kjo gjendje është po shkon në degradim apo ka një përmirësim, pra ka një progres? Tashi tendencat gjithmonë janë për të bërë disa ndryshime, edhe çdo palë që vjen në pushtet pa diskutim që do të ndryshojë diçka, do të përmirësojë diçka. Po unë do thojsha që këto ndryshime nuk bëhen kështu thjesht vetëm me programe politike edhe me programe partish. Unë do thojsha që me qenë se arsimi është një prioritet kombëtar dhe është një interes kombëtar, sepse ka lidhje me formimin e përgjithshëm dhe me të ardhmen e kombit, apo jo? Unë do thojsha që ky është një problem që forcat politike nuk mund t'i zgjidhin me konfliktin dhe me debatin e përditshëm se kush ka bërë më shumë e kush ka bërë më pak. Unë do thojsha që ky problem është një problem që duhet të shtroj në një tavolinë shumë të madhe gjitha forcat politike, gjithë forcat e shoqërisë civile, gjithë qarqet akademike, nga lart dhe nga poshtë, për të arritur në një konsensus shumë të madh që do të jenë prioritetet. Sot jemi për pjesën e programit që do të jenë prioritetet, po kjo është pjesë e programit tonë, domethënë unë e shtroj këtë si ne kemi këtë lloj varianti për një ndryshim dhe për një reformë në sistemin arsimor, që do thotë pa diskutim një kongres i madh i gjithë këtyre forcave për të përcaktuar prioritetet objektivat e afërta dhe të largta për të realizuar ndryshimin dhe reformimin e sistemit arsimor. Zoti Ruka, a ka pasur reformë reale në arsim? Duke nisur që nga koha që ju keni qenë ministër. Dhe ku ka konsistuar? Sigurisht për mendimin tim reforma në fushën e arsimit është një reformë e thellë. Nuk mund të them se Shqipëria ka një sistem arsimor të shkëlqyer siç e kanë vendet e tjera. Ne duhet të jemi realistë, por posti diskutimi që ndonjëherë ne bëjmë shumë tegër politik sepse jemi në fushat elektorale. Sistemi arsimor të lutem. S'keni si ta bëni ndryshe në fushat. Patjetër, po të jemi pak më realist. Sistemi arsimor në Shqipëri dhe arsimi do të jetë në ato standarde që është e gjithë shoqëria shqiptare, problemet, tranzicioni e tjera. Por reforma në sistemin arsimor është një reformë që ka prekur të gjithë sistemin. Për mendimin tim është një reformë në sistemin e administrimit të arsimit. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Sepse shpesh, prandaj thash në fillim, që perceptimi është vetëm me godina. Edhe ai është një investim shumë i madh. Qoftë si doni unë mund t'jap me shifra se sa shkolla janë bërë nga një vit në vitin tjetër. Po si më ja u japun vit për vit, po desh. Ja u japun janë bërë gati 2000 e ca shkolla nga viti 97 e deri më sot në vitin 2005, po doni deri
Në 97-ën janë bërë 330 objekte, në 88-ën 240, në 99-ën 326. Rikonstruktuar. Rikonstruktime dhe godinat reja. Në vitin 2000, 306, në vitin 2001, 274, 2002, 207, në vitin 2003, 281, në vitin 2004, 283 objekte, të cilat prekin që nga kopshtet, shkollat fillore, 8 vjeçare, të mesme, pa dyshim edhe ndërhyrje në shkollat e larta. Po e lë këtë aspekt, sepse godina është një anë, është si puna e gotës, që mund të kesh një godinë të mirë, si kjo gota, po mund të edhe është një verë të keqë. Do më thënë rëndësi ka shumë për mbajtje. Tani do doja të prekja disa përpjekje të suksesshme që janë bërë për përmbajtjen në sistemit arsimor. Që janë, po, vetëm mirë ndim, po. Ka filluar të ndryshoj kurrikula. Ju e dini që shkolla ka kaluar tani në shkollë 9 vjeçare, është Instituti i Studimeve Pedagogjike që kemi patur dikur, është riorganizuar në 4 institucione kryesore, ku njëri nga ta merret me kurrikulën. Ka filluar kurrikula arsimit 8 vjeçar, duke filluar nga viti i parë dhe i dytë i shkollës fillore të themi, dhe klasa e 6 e 7 derisa të mbyllet i gjithë cikli. Mbi këtë bazë kanë filluar të hartohen tekstet e reja. Është viti i parë që tekstet e reja bëhen me konkurs dhe jam i bindur që cilësia e teksteve të arsimit 9 vjeçar do të ketë një ndryshim me të vërtet shumë të dukshëm. Ka ndryshime të tjera të cilat prekin problemet e decentralizimit të arsimit. Një pjesë e funksioneve po kalojnë drejt pushtetit vendor, drejt qarqeve. Jo dini që ka një përvojë në Tiranë për t'i kaluar fondet Bashkisë Tiranës në mënyrë që ajo të përballojë problemet e arsimit. Më duket se edhe problemet e decentralizimit janë një element shumë i rëndësishëm. Që kanë dhënë rezultat? Sigurisht që ka rezultat. Pas një dyshim që ka rezultat, sepse kryetari i njësisë qeverisjes vendore Diku Pikonçatia mungon dritarja, po nuk e di se çfarë, në vend që ta di Ministria e Arsimit. Bile kjo është një ngarkesë shumë e madhe për Ministrinë e Arsimit. Ka ndërhyrje shumë të madhe për mendimin tim në arsimin e mesëm. Jo dini që ne filluam një nga reformat më të thella për të profilizuar arsimin e mesëm. Dhe është folur pak nga një arsim i mesëm i përgjithshëm ku një nxënës duhet marrë 10 edhe në letërsi, duhet marrë 10 edhe në matematikë. Jo dini që u bë një eksperiment i madh me gati 15.000 nxënës në Shqipëri, që për mendimin tim është i suksesshëm, që vazhdon, që do thotë arsimi i mesëm ka filluar të profilizohet në arsim të mesëm të profilit themi shkencor edhe shoqëror. Ju lutem të vazhdojmë akoma më tej. Ka një sër përpjekjesh për të vlerësuar arsimin. Sigurisht nuk kemi atje ku duhet. Është një proces i gjatë për të bërë vlerësimin e brendshëm dhe vlerësimin e jashtëm të sistemit arsimor mbi bazën e indikatorëve të arsimit, të cilët janë të shkruar. Thirremi në arsimin e lartë, po e lëmë atë profesionalit. Në arsimin e lartë, ne kemi të zotët japim autonominë e shkollave të larta, autonomi reale. Dhe zoti Pango është dëshmitar që në kohën e qeverisë Partisë Demokratike ligji e kishte që kur bëshin zgjedhjes duhet dilnin 3 dekan. Dhe ai kishte mbi vete zgjidhjet e donte. Domthonë zgjidhjet e partisë tij. Dhe kryeministri, po të ishte i Partisë Demokratike, do zgjidhte rektorin e Partisë Demokratike. Ne hoqim. Është kështu apo jo? Pra, ne i dham shkollës, e depolitizuam, ju lutem, e depolitizuam totalisht shkollën. Hoqim ndikimin politik. Ai që ekzistonte, absolutisht ekzistonte. Po them që bëm një reformë shumë të thellë në sistemin e pranimeve në shkollën e lartë. Ju e dini se çfarë çorbe ka qenë në vitin 97. Ju e dini që në fakultetin juridik, se jemi gjallë dhe dëshmitar, ka patur një 7.000 student me korrespondencë që merrin provimet për klubet e Elbasanit, të Shkodrës, të Tiranës e nga gjitha anët. Një sistem tërësisht i komprometuar, mund mos ishte i përsosur, por gjithsesi sistemi i pranimeve dhe shkollat e larta pësoi një reformim me të vërtetë të dukshëm. Element tjetër është autonomia financiare e shkollave të larta. U bën përpjekje, janë bërë përpjekje të vazhdueshme, në fillim është konceptuar, sikur autonomia është kush e bën tenderin, e bën rektori apo e bën dekani. Tani jemi futur në thelbin e autonomisë financiare, që do thotë dhënia e buxhetit shkollave të larta, dhe ky koncept është një koncept i administrimit të fondeve me modelin e pushtetit vendor, që fondet e universiteteve të mos digjen, ato të ardhura që krijojnë nga taksat nga student me pagesë e tjera, të ardhura dytësore të mos digjen në fund vitit, por trashëgohen vitin tjetër, është bërë një reformë e tërë për vlerësimin e arsimit lartë dhe akreditimin e tij, për
deklaratën e Bolonjës për ta futur sistemin arsimor në drejtim, ndryshimin e kurrikulës. Mos i diskutojmë gjitha. Këto janë elemente që unë mendoj që kjo reformë prek të gjithë piramidën e sistemit arsimor, që nga arsimi 9 vjeçar, që nga futja elemente sociale në sistemin arsimor, dhënia librave falas për nxënësit e arsimit 9 vjeçar, bile për t'i dhënë falas edhe për nxënësit e shkollat mesme, për 80 komunat të cilat kanë të ardhura më të vogla, mendoj që janë element me të vërtet shumë të rëndësishëm. Ka dhe diçka tjetër që mendoj se është rëndësishme. Japin një përgjigje zoti Pango. Ta them edhe këtë le ta thotë zoti Pango. Në qoftë se u referohemi, të lutem, në qoftë se u referohemi shifrave, sa investoi në vitin 97, në vitin 2000 dhe sot për një nxënës të shkollës 8 vjeçare, për një nxënës të shkollës mesme dhe për një student, ka rritje të dukshme. Sigurisht, problem është trajtimi i trupës pedagogjike, nga na financiare me rrogat, por duhet ta themi sepse brenda mundësive që ka patur ky shtet, të paktën rrogat e arsimtarëve, të arsimit para universitar. E prekim pas rrogat. Më lirë se do ta presim pas në rregull. E di se u bën 10 pike për të përgjigjur. Po jo, s'përgjigjesh ti thuj tuat, jo të përgjigjesh mua, unë thash. Për të përgjigjur se sa. Unë s'bëra pyetje, si duash. Sa janë të drejta dhe sa jo. Po zoti Pango. Unë për hir të një bashkëpunimi shumë të mirë që kemi pasur bashkë në arsimin e lartë, unë do t'ju kërkoja me ndershmëri që të pranoni gjërat si që janë sot, duke i krahasuar me periudhën paraardhëse kur keni qenë ju ministër, në mënyrë që me sinqeritet me tendencën, ju lutem, as pak negative për të vënë në duke që vërtet të 4 vjet ka ndodhur, sidomos të 4 vjet, ka shkuar gjithnjë më poshtë arsimi. Fillojmë me ndërtimet. Ju tha 2000 ndërtime. Dhe unë jam shumë i sigurt që në këto ndërtime, dhe u përmend, ju përfshin rikonstruksione. Mund t'ju them shkolla ndërtime dhe rikonstruksione. Lutem. Mbulon shumë ajo fjalë. Ju quheni të ndërtuar shkollën Petroninë Luarasi, sigurisht, por nuk është ndërtuar. Është merremetuar. Ju quheni të ndërtuar shkollën Ismail Qemali, nuk është ndërtuar, është merremetuar. Ku i marr të Tiranës. Ju quheni të ndërtuar shkollën Partizani, nuk është ndërtuar, është merremetuar. Ja merremetuar, rikonstruar komplet, absolutisht. Për rrjedhoj ka shumë konstruksione, por unë do t'ju them një gjë që ju e dini shumë mirë. Fondet e Bankës Botërore për arsimin kanë qenë të jashtëzakonshme dhe një pjesë shumë e mirë e tyre nuk dihet ku ka shkuar. Sepse, më fal. Sepse, po se le Banka Botërore të shpërdoresh paratë. Sepse neve dim që me gjithë përmirësimet që mund të jenë bërë disa shkolla në Tiranë, neve kemi kronikat të vazhdueshme televizive me shkolla në sistemin rural në gjendje jashtëzakonisht të keqe, me shumë shkolla. Me shkolla në shëmbje, me shkolla, ja tani vjen miku im nga Strebleva që thotë një gjendje katastrofike shkollë të Koshëmër me 7. Po kjo është e vërtetë edhe zonën time elektorale ka shkollë që është mirë, është normale. Më fal, po kjo është lumturi, ky nuk është rezultat, më fal. Kalojmë te kurrikulat. Do të më falni edhe një herë, nëse quheni sukses kurrikulat, unë nuk mund ta kuptoj vetëm një fjali. Arsimi vuan nga analfabetizmi, kurrikulat dhe tekstet vazhdojnë të bëhen me tendera, cilësia ulit mësimdhënie, kurrikulat çorientuese. Lexove një herë këtë. Më fal. Po kur e thot kryeministri, o zotëri, këtë besoj. Jam i prirur t'ju besoj juve, po kryeministri thot në janar të 2005. E ka thënë për këtë zotin Nano, këtë zotin. Fal, e ka cituar. Zoti Nano ka bërë shumë kritika sepse është kryeministra detyrë ka më bërë. Fevzio, më le të vazhdojmë çik. Kryeministri ka detyrë që në prag të mbarimit të mandatit të dytë të kritikojë fushën e arsimit, se kuptoj dot. Po jo kritik, ta denigroj komplet. Ora një kryeministër kritikon gjithë ministrat. Nuk do të preva. Ke një 10 pikë që janë përpjekur ti mbaj mend. Kalojmë tek tekstet. Presupozohet që janë liberalizuar tekstet. Një gjë do të them zoti Fevzio, do të jesh shumë profesional, do të jesh çdo ditë në kontakt me arsimin që të dish ti përgjigjesh paradës që është e zakonshme në të tilla beteja. Urdhëroni tani. Problemi i teksteve. Për fat të mirë, kam dhe kujtesën çik të fortë, jo më larg se dje, të gjithë shtëpitë botuese zoti Ruka janë drejtuar Ministrisë së Arsimit. E keni ndjekur lajmin? Jo, s'kam patur kohë. Duke i kërkuar liberalizim të procesit të artimit të teksteve. Pse? Është një liberalizim formal, shumë i thjeshtë për të kuptuar nga ju, i cili nuk konsiston në faktin e dhënjes liri autorëve dhe shtëpive botuese për të botuar tekste dhe mbi bazën e konkurrencës së lirë, zgjedhjes nga vetë shkollat apo komunitetet të zgjidhet teksti më i mirë, po ç'bëhet? Merret fondi, një tekst privilegjohet,
ky tekst, më fal, jepet falas dhe thuhet ka dhe një tekst alternativ. Ky alternativi do shitet. Kush është ai që e blen kur ky jepet falas? Por rrjedhoj konkurrencë reale nuk ekziston. Pra nuk ke liberalizim, por çfarë ke? Privilegjim të një teksti, autori apo botuesi të cilit paguhet ose merr atë që i takon ose më shumë, të tjerë digjen. Ky nuk është liberalizimi real. Nuk është liberalizim real. Zotëri, jo më larg se dje në televizion, tash i pas për kundërshtim. Lajmet e televizionit japin lloj-lloj gjëra shopur, po s'janë besueshme nëse i beson gjithë gjërat tonë televizion është çuditshme. Nuk televizioni që letër e 10 shtëpive botuese zotëri. Mund të jetë edhe 20 shtëpive botuese. Është tendencë për këtë poshtë gjë. Po më vjen keq. Ajo që është bërë është arritje. Ju keni një pozicion shumë refraktar në krahasim me shumë. Nuk jam refraktar, po duhet kuptoni gjë që ky shtet ka ligje. Ka ligje, të lutem. Ka ligje, po më vjen ta shpjegoj. Jo, ta shpjegoj unë ty. Po se kupton më vëlla ta shpjegoj. Edhe ti po thua nuk e liberalizon deri në fund sot. Nuk e liberalizon. O, zoti Ruka, edhe një liberalizimi konsiston në faktin që, në qoftë se ti ke një shtëpi botuese, zoti Fevziu ka shtëpi botuese, unë kam shtëpi botuese, dhe futemi në konkurrencë të lirë në treg për të botuar aritmetikën, më fal ta mbaroj zotri, biologjin, zoologjin, dhe i hedhim në treg të zgjidhet teksti më i mirë nga ata që konsumojnë, më fal, kurse Ministria aktuale e Arsimit, kur nuk jeni ju ministër zotri, kujtoni, e dini çfarë bën? Edhe një herë, dini çfarë bën? Thot, ky tekst është i subvencionuar, po ja japim falas në nxënës të dashur, ka dhe një tekst alternativ, si ai Kolës, profesorit famshëm, të abetares, dhe ky alternativi shitet me lek. Këti profesorit të njohur s'ja blen, se kush është ai që blen me lek kur e ka dhënë falas këtë, ky subvencionat dhe këtë quhen konkurrencë zotri? Nuk është hapur hatare konkurrencë. Atëre. Është domethënë prit. Do t'i konsumoj të gjithë pikat zotri. Unë s'të bëra debat ty. Unë s'të bëra debat. Kalojmë ka arsimi lart. Punë është për të kolauduar në gjë. O zotri, të lutem tani. Kemi punuar bashkë autonomia e arsimit lart dhe problemet po. Ka shumë gjëra. U fol për autonominë. Dhe politizimi i shkollës, depolitizimi i shkollës. Para se të shkoj tek, do t'i pohoj, ato çka janë do t'i pohoj. Absolutisht. Pa shkuar te arsimi i lartë, folet për decentralizim. Ka 2 vjet që është e vetmja bashkia e Tiranës që lufton me ministrin e arsimit për t'i shkëputur këtë autonomi, ka arritur t'i marrë një pjesë, ndërkohë është botuar një studim shumë i mirë, unë jam shumë dakord me të, por që nuk është zbatuar me autor Zyher Beci, Vasillaj Zoto dhe Garufën, që punojnë në Ministrinë e Financave, i cili flet për decentralizimin dhe nuk është zbatuar. Teorikisht është hedhur, por nuk është zbatuar. Kalojmë në arsimin e lartë. Është e vërtet që juve për herë të parë keni dhënë viston për zgjedhjet të lira dekanëve dhe rektorëve. Ende nuk janë të përsosura, ky është hap pozitiv, nuk mohohet. Jo, nuk mohohet, prit. Por, kur keni qenë një ministër, qofse ju kujtohet dhe kemi biseduar bashkë, ju keni thënë, duhet autonomi financiare, duhet që jo 10%, po 20% të merret nga tarot dytësore, për hir të vërtetës, dhe partia juaj dhe qeveria juaj nuk ju ka lejuar zoti Ruka, sepse ju duk sakrilegj që pedagogët të merrin kaq shumë para të krahasoshen me deputetët. Për rrjedhoj, nuk u zbatuan 20%, po u hoq dhe 10% në kohën e ministrit Blushi, ju kujtohet besoj, dhe mbasi u hoq kjo, këtë vit ne kemi bërë grevën, e cila konsistonte në rritje rroge, më fal, dhe njëkohësisht edhe në kërkim autonomie financiare. Deri tani zoti Ruka, ju prapë zot ta dini këtë gjë, pagat tona nuk janë shtuar në mënyrë të rregullt, po është marrë nga të ardhurat dytësore dhe ato nuk na janë dhënë. Autonomia financiare është në letër, është fiktive. Ja. Tjetër, jo ta dini këtë gjë, është bince. Po, kam dëshmitar me 10 pedagog. Jo, vazhdo më tej. Depolitizimi i shkollës. Vazhdo më tej. Depolitizimi i shkollës varet si ta kuptosh. Shikoni ç'thot zoti Ruka, thot, ne thot kemi ndëruar në arsimin e lartë. Tash kam një specialist vërtet nga më të mirë të ndërtimit të shkollave, zotin Hasan Bardhi, inxhinier i njohur në ndërtim shkollash, ju e njihni besoj. Universiteti i Vlorës, në një godinë komiteti partie. Fakulteti juridik, që bë të mirë që e përmendet bashkë me Fakultetin e Shkencave Sociale, vazhdojnë të mbijetojnë me mbi 3000 studentë në një godinë shkolle 8 vjeçare, ndryer në arsimin e lartë. Mendoni tani. I vetmi fakulteti ndërtuar me iniciativën e dekanit dhe mendimin e shumë ministrave ekonomistë është ekonomiku, po e them edhe një herë që ne vazhdojmë me godina universitare fare të papërshtatshme, të pa studiuara për të qenë mjedise për shkollën e lartë, pa mjedise për rreth për student, pa bazë laboratorike dhe sa më keq, pa tekste dhe kurrikulat përshtatshme që neve na bëjnë krejtësisht të paftë, më fal, të inkuadrohen në Bolonjë. Në fakt depolitizimin. Po, më fal, depolitizimi në sensin që thot zoti Ruka, në një sens real të prekshëm, padyshim që është disi i ndryshëm për shkak të zgjedhjeve dhe është pikërisht nëse të këtyre zgjedhjeve që stafi më ka zgjedhur mua, se nga Partia Socialiste nuk do kisha para ndonjëherë dritë, këtë e them hapur. Por po e theksoj edhe një herë, nuk është aq e lehtë sa thoni ju se depolitizimi shpeshherë është edhe i fshehur. Duhet ta dini zoti Ruka që ne kemi pasur shumë reperkusione,
kemi pasur shumë provokime, jo, një minutë, më falë, edhe duke u diskriminuar dekan të majt, apo të djathtë, rektor, apo jo, më falë, edhe njerë, raportin me ju e kemi pasur profesional. Pas kemi 24 njësh në ajo vedani më vjen. Unë kam dëshmërin të them që kemi bashkëpunuar në arsimin e lartë, por po them, keni shumë vite që nuk e dini se çfarë gjëra bëhen dhe shumë nga gjërat që ju teorikisht donit t'i bënit, qeveria ju nuk i realizoi dhe kemi falur për këtë dhe ke Babarama apo jo. Juve kërkoni 20% ata se bën, atëherë unë këtë gjykoj rezultatet e qeverisë. Pavarësisht dëshirës mia që mund të keni. Kjo është. Jemi realistë. Ka shpjegim të vogël. Po, para se të Pëllumb Xhufi. Po. Vjen shpjegim të vogël. Tani ai problemi i liberalizimit për cilën folët i teksteve, ai është një projekt i shfilluar me Bankën Botërore. Dhe duhet dini një gjë që liberalizimi i librit shkollor është nga proceset më të vështira. Dhe disa vende të lindjes madje kanë dështuar prandaj projekti i Bankës Botërore, që kur kam drejtuar Ministrinë e Arsimit, edhe sot e kam mbajtur në një kontroll shumë të rreth. Është një problem shumë i madh social, problemi i librit. Ai liberalizim që thoni ju do vi në Shqipëri. Sa vit përpara keni Të lutem, do vi në Shqipëri. Nuk është një problem kaq i thjeshtë që ta liberalizosh dhe një shtëpi botuese të marrë përsipër dhe të bëj tekstin. Po na Ylli ne kusht bëri dot. Të lutem. Kur është që vështirë Po dëgjuar, por edhe pa ju i bëni të gjitha valla. Por ju i bëni petullat në ujë valla. Po bëni mos zotëri. Ju i bëni po dëgjuar por edhe. Po kjo është qeverisja, ndryshimi. Nuk është argument kjo që thoni juve. Po ju se keni bën kohën tuaj. Pasas juaj se bëri. Po ka 8 vjet mos zotëri bëni, ka 8 vjet. 8 vjet mos zotëri. Po zotëri Xhufi. Po edhe valla. 8 vjet mos zotëri. Po ta shpjegojmë apo jo? Po sa do presim? Patjetër. Shpjegojmë. Po shpjegoj patjetër. E para punës duhet keni të qartë që nuk mund të bëhet një prokurim në bazë ligjeve që ka bërë Parlamenti Shqiptar. Ju lutem, dëgjoni se shumë mund të flasim në naje. Kjo është të bësh një prokurim sot për diçka që do ndodh mbas 10 vjetësh. Prokurimet bëhen mbi bazën e fondeve që janë disponibël. Ministrisë së Arsimit sot, me këtë legjislacion që ka bërë Parlamenti Shqiptar, nuk i lejohet ta shpjerë për momentin procesin e liberalizimit deri në fund. Unë jam plotësisht dakord që ajo duhet liberalizohet. Ka një sër problemesh që kanë lindur në proces. Dhe faza e parë është faza e liberalizimit të përgatitjes teksteve. Dhe më vjen keq që ju e mohoni këtë proces pozitiv të Ministrisë së Arsimit. Ju sinqerisht se dini si jepen tekstet. Për një minutë, po dëgjoj si jepen tekstet, si jepen tekstet. Po dëgjoj mos dëgjoj televizorin Ju sinqerisht nuk e dini si jepen tekstet e autorëve sot? Si ju jepen teksteve? Si privilegjon autorët? Si bëjnë tendrat? Atëherë ç'u thua? Po e di shumë mirë. Po prit ta shpjegoj atë. Ç'të shpjegoj? Po ja lëre të flasë zoti Ruk. Po pse? Janë të vërteta ato që thua ti? Më fal. Po ju janë të vërteta më. Ashtu pa që jep në gjyq detojë botuese. Po ju them kaq që për një tekst, ora dëgjoni e bëri dhe. Ç'të dëgjojmë? Po nëse s'do të dëgjosh atëherë se marr vesh. Po zotërisht ministria në gjyq për tekst. Po të them. Edhe këtë unë e them. Ore procesi gjyqësor ka sa duash. Të lutem. Në qoftë se një libër, për një tekst, jepet kurrikula dhe konkurojnë 4 grupe autorësh, ti e qua negative këtë? Pozitive, ku i ke? Kështu ka ndodhur me Ministrinë e Arsimit si vjet. E ke gabim, është shkosh shiko dokumentacionin. Më vjen shumë keq. Po të them që si vjet janë paraqitur në Ministrinë e Arsimit dhe të Shkencës mbi 50-60 grupe për konkurrencën e disa tekst. Po ju them për një tekst ku kam konkuruar dhe unë, janë paraqitur 4 grupe. Është dorëzuar i gjithë teksti, është ngritur një komision që e ka vlerësuar, ju keni dyshimet tuaja, është puna juaj. Problemi është që tekstet që janë hartuar këtë vit janë rezultati një gare të grupeve të ndryshme të autorëve, të cilët janë përzgjedhur. Dhe kjo është shumë pozitive. Jo mos janë lidhur në treg ose të rinë, është garë kjo. Është pozitive. Si është pozitive? Ka një komision. Ky komision. Ku do marrim komisionin? Zotëri edhe një herë, liberalizimi teksteve, koncepti i të qartë është ta hedhësh në treg tekstin dhe aty të vendos tregu ose lexuesi apo shkolla se kush është më i miri. Jo ta vendosni ju, zotëri. Si e vendosim? Po vendosët ju me paracaktim, me komision. Kush? Mbaroj teksti. Patjetër më që do ketë një komision, ajo është kurrikul. Ky është liberalizimi. Si më vjen keq, zoti Pango, ju s'keni kuptuar një gjë. Tekstin nuk mund ta shkruaj kush do dhe të vetë shes tekstin. Teksti ka një kurrikul, ka një grup specialistësh që vlerësojnë tekstin. Ju ke gabim fare. Ju organizoni vetëm hedhjen në treg të shumë teksteve alternative. Kështu e bën çdo vend i zhvilluar perëndimor. Dhe në tekste alternative finalja është ajo që thoni ju dhe s'po thoni ju se kemi thënë përpara. E kemi thënë përpara. Ky proces do të vej, por është një proces gradual. Pra, mas 8 vjetësh jo. Po jo, mund të vete 8 të tjera, më. Po të mund të vete 8 të tjera. Sepse ju dini një gjë, dhe ta dëgjojnë të gjithë teleshikuesit shqiptar, që Shqipëria nuk është ju rrumpall, siç thoni ju, por po të them që të gjitha organizmat ndërkombëtare monitorojnë të gjithë procesin dhe reformat janë standard.
janë standart nga Banka Botërore, janë standart nga Komiteti Evropian, janë standart nga Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe pjedi shumë mirë. Juve mendoni se shteti është shumë. Ky shtet këto kapacitete gjitha. Bankë botërore që ka bërë. Pra po ju referove atyre treguesve të bankës botërore. Ndërsa këtë po them unë ty, liberalizimin e tekseve që ishin projekti financuar nga Banka Botërore, ne bëjmë edhe me një ditë. Si do të me një ditë? A është fetpalosje? Po patjetër. Ky është raport, është fetpalosje. Zoti Xhufi se s'po nuk ka arritur të flasë akoma tamam. Po. Atëherë, unë do Lidhur me reformat e kisha. Atë autonomi financiare. Atë grevën se keni bërë ju. Kush e ka bërë? Atë grevën e kam filluar unë. Mirë, shumë vjetë për parë. Absolutisht. Për të parë, për të testuar, e këshim vendosur vetë autonomi financiare, edhe rritin A ju thash që ju jeni me ne, po su pranon qeveria juaj? Sigurisht që ka bërë. Ta themon. Do ta them se ka bërë. Ta themon se ka edhur post të ministri. Prit pra Ju pam. keni qenë pedagog pra? Unë e di që ju me pedagogët jeni. Sigurisht ishte pragi fushasje elektorale, shikonim çik se si ishin këta pedagogët orientuar, ku ishte kishin dëman të mirë nga dy. Ata luftuan për rrogat, shiko, atë për Çfarë Zoti Xhufi. E pak se si dolet jo. fituam. Po akoma s'kemi fituar tamam. Fituam ne dhe patëm në kontroll. Separat etapë auditore, po përdoren për fushat dhe ne akoma rrogat i marrim. Zoti Xhufi, Se ne të autonomisë kemi shkruar vetë. Do të për rrogat arsimtare. Unë po prek vetëm 2-3 argumenta për të lënë kohë kolegëve më shumë. Çështja e gjendjes fizike të shkollave. Sigurisht ka një përmirësim që është i dukshëm, vizibël për të gjithë. Është bërë, do të thoshe kryesisht me fondet e Bankës Botërore, të Sorosit, në kuadrin e marrëdhënieve dypalëshe financime të ndryshme, kooperacioni italian, shoqata të ndryshme. Është bërë edhe me kontestimet, kuptohet që në përgjithësi kanë pasur aktivitetet të tilla lidhur me tenderimet, me abuzimet e të tjera. Gjithsesi është një fakt pozitiv që ne e shohim. Edhe është një merit sigurisht ndërtimi i partneritetit me këto institucione, i cili në të kaluarën nuk ka qenë i tillë. Mjafton t'i kujtojmë zotit Ylli, marrëdhëniet e qeverisë Partisë Demokratike me Sorosin në vitet kur ju ishit, ndoshta më pas se ishit zonës ministër. Për sa i përket reformës, sigurisht unë pak do prekja problemin e profilizimit të shkollës mesme, është një hap pozitiv, po që po ecën me shumë vështirësish, megjithëse është në fazë eksperimentale akoma. Mjafton të kujtoj për shembull që tekstet që janë përshtatur për shkollat me profil shkencor, shkencave të sakta, tekstet e historisë të letërsisë, pra, vazhdojnë të jenë ngarkuar dhe nuk janë një konceptim, por janë si thua shartime, shkurtime mekanike që ju është bërë këtyre teksteve që përdorin dhe shkollat me profil shoqëror. Përsa i përket reformës në universitet, edhe në shkrimi i kartës Bolonjës është padyshim një akt pozitiv. Dua të kujtoj që vitin e ardhshëm do të filloj, si thua, funksionimi i shkollës lartë mbi bazën e kritereve që përcakton karta e Bolonjës. Më duket se shkolla është e papërgatitur, shkolla e lartë për të absorbuar kërkesat, ekzigjencat e një karte të tillë dhe e meta kryesore që unë do të për sa i përket shkollës lartë është që shkolla e lartë, universiteti, ngelet akoma një institucion didaktik, ku bëhet shumë pak shkencë, ose do të them edhe as pak, për lëndë të veçanta për shembull, jemi në format klasike të shpjegimit dhe të marrjes shënim të nxënësve, sikur të ishim në shkollat e ciklit të ulët. Pra, unë mendoj që kjo do të jetë sfida e madhe e kthimit të universitetit përveç se në qendre didaktike edhe në qendre të kërkimit shkencor. Faleminderit. Zoti Luli për reformën? Po për reformën edhe unë jam dakord për atë profilizimin e shkollës mesme, ishte një hap përpara ajo që u bën, domethënë shkolla, domethënë matematiko-natyrore, profili matematiko-natyror me landë shoqërore. Por për sa i takon aspekteve të ndërtimeve dhe të godineve, ato vërtet janë ndërtu, po numri i nxënësve nuk ka ndryshuar për klasa. Unë nuk shoh se ka ndryshim të numrit të nxënësve, kështu që në përgjithësi ky është një problem shumë i rëndësishëm që ka shkolla sot. Problemi i teksteve që u shtru këtu edhe që unë jam dakord me liberalizimin që shtroi zoti Pango këtu. Edhe unë do të thosha se nuk është një qamet i madh, domethënë që duhet të myll edhe duhet hermetizu kaq shumë ky problem me tendera, me ku po diun se çfarë. Mjafton që të ketë një korrikut të teksti
edhe teksti duhet pa që shtash kurrikuli, jepet në dispozicion aty në studiusve dhe personave që merren me këtë punë dhe hartoj 2-3 tekste dhe pastaj tregu vendos se kush është teksti më i mirë. Unë, mësuesi, duhet vendos për tekstin. Nuk duhet vendos ministri i arsimit për tekstin. Edhe përsa i takon aspektit tekstit, me qenë se jemi të tekstet, unë do thoshe që tekstet e landëve humane, to, histori, letërsi, e tjera, vazhdojnë akoma të kenë problemet e politizimeve të skajshme. Dhe, duhet pastru kurrikuli janë rrallë parë të këtyne teksteve, dhe pastaj fillojnë me tekstet të reja. Jam dakord që tekstet të reja duhen bënë shumë më atraktive, shumë më të bukura, shumë më të pranueshme për nxënësit, sepse janë tekste që, me njerëz apo shikon një libër, bëhet me emyll, jo me hap. Po që ka shumë probleme. Aspektet politike, pastaj, që u përmendën këtu të universiteteve, vërtet që thotë zoti Ruka, thotë vërtet që ka një depolitizim të shkollës lartë. Po në shoh për shembull rektorë në universitet në forumet e Partisë Socialiste. Rektori i universitetit në forumet e Partisë Socialiste, unë nuk e di çfarë depolitizimi ka shkollë. Rektori i universitetit ka qenë në krah zotit Berisha kur e ka ftuar. Ja, unë nuk e kam pa ndonjë. Po, kështu është. Nuk e kam pa ndonjë. Ka ftuar, ka qenë në krah ti. Po në mbledhje hapje fushatash, mbledhje fushatash, etj. Ai rektor përgjithshëm. Fitim tenderash, etj. Rektori, domethënë i juaj, pavarësisht se është zgjedh kështu me atë mënyrën e që thoni ju, po për mua është një tregues që vazhdoni, domethënë të politizoni shkollën e lartë. Zoti Ruka, rrogat e arsimtarëve. Si? Rrogat e arsimtarëve, e prekët dhe ju ndërpreva që të kishim më shumë. Sigurisht që një nga problemet thelbësore është motivimi i mësuesve. Ka asnjë diskutim për shkak të problematikave që ka arsimi shqiptar. Mua më kujtohet që kam gjetur numrin e mësuesve të një 53.000 kur kam filluar punën si ministër, tani janë rreth, mos gabojmë, rreth 40.000 mësues në arsimin parauniversitar. Janë dhe pedagogët e shkollave të larta, pa asnjë dyshim. Rrogat e arsimit sigurisht kanë qenë shumë të ulta. Dhe nuk mund të themi që ato janë të larta. Por janë më të larta se sa kanë qenë? Pa asnjë dyshim që janë më të larta. Nëse doni shifra, unë mund t'i them se sa përqind janë rritur. Janë rritur rreth 180% rrogat e arsimit parauniversitar, rreth 100% janë 160% arsimit lart. Megjithatë janë shifra të cilat për mendimin tim dhe për mendimin tonë të përgjithshëm nuk mund të themi që janë rroga të larta, janë rroga akoma të ulta. Është obligim qoftë i Partisë Socialiste, sigurisht e ka vënë program për të fishuar rrogat e tyre, me sa kam dëgjuar dhe i Partisë Demokratike. Mendoj që duhet ketë një trajtim më të mirë. Për rrogat e arsimit të lartë ka disa probleme, të cilat duhet i zgjidh vetë universiteti, sepse janë rrafshuar të gjithë profesorët. Të gjithë marrin në njëjtën rrogë. Në një kohë që kontributi i tyre nuk është i njëjtë, realisht. Ka profesorë të cilët udhëheqin disertant, ka profesorë që shkruajnë artikuj shkencor, që bëjnë punë kërkimore. Ka të tjerë që bëjnë vetëm mësimi dhe nuk kanë ndonjë angazhim të madh. Dhe kanë të njëjtën rrogë. Ndoshta atje duhet vendosur një sistem kreditesh, dhe jam i bindur që dhe stafi pedagogjik i shkollës lartë do ta gjejë këtë rrugë për të mos i rrafshuar vlerat, por për të vendosur objektiva që pedagogët të arrijnë drejt atij objektivi. Premtimi i partisë tonë përpallë gjithë trupës pedagogjike, qoftë arsimit parauniversitar dhe atij universitar, është që të dyfishojnë rrogat e tyre në mandatin e ardhshëm. Problemi i rrogave është jashtëzakonisht i madh, veçanërisht në zonat e thella rurale. Dhe ne duhet jemi realistë. Ne mund të flasim e të bëjmë politikë, por në zonat e thella rurale, meqense pak më parë u përmendë problemi i decentralizimit, kur arrin që kryetari i komunës të jetë me shkollë të mesme, apo do arri dhe me shkollë 8 vjeçare dhe ti besosh fondet, ti decentralizosh fondet dhe të menaxhojë arsimin, duket pak e vështirë, prandaj po ecet gradualisht. Jam i bindur çdo forcë politike që të jetë duhet të vëmendshme. Megjithatë një mësues është shumë e vështirë ta motivosh me këtë rrogë që shkojë dhe të punojë në një zonë shumë të thellë. Duhen rrogat diferencuara, në programin ton kemi vendosur që mësuesit më të mirë, mbi bazën e disa kritereve, të kenë rrogat diferencuara. Gjithsesi është një objektiv të cilin ne duhet ta përmbushim me çdo kusht, e për këtë jam i bindur. Zoti Pango? Që më vjen mirë që të paktën kësa radhe është më mirë me letra, beso mua, është më mirë. Ideja është këtu, që zoti Ruka e pohoi që me këtë nivel,
pagese që kemi për mësusin, e pa dyshim që nuk mund të jemi të kënaqur. Megjithatë do të flasësh me përqindje së shumë e saktë, pa pyetur juve se sa është rroga drejt për drejt e mësuesit? Është një pagë vërtet qesharake. Sa është? Të jetosh sot me një pagë midis 150 dhe 200 mijës është vërtet katastrofike. Domethënë, mësuesi detyrohet të mbajë familjen e tij me një rrogë që nuk ekziston në asnjë vend të botës. Tani, ja dha rezultati i kësaj. Kemi 34.5% për ciklin e ulët dhe 55.5% për ciklin e lartë pa arsim për katës në veri të Shqipërisë. Pse? Nuk të motivohet njëri të shkojë në veri me këto rroga. Absolutisht. Tjetra, mësuesit në ciklin e lartë janë 26% dhe në arsim në mesëm 7.8% në përgjithësi. Dhe përrjedhoj, nga gjithë kjo mungesë motivimi, nga gjithë kjo pagë shumë e ulët dhe nga gjithë kjo diskriminimi i arsimtarit, shikoni se çton në programin ndërkombëtar të vlerësimit PISA të OECD-s vitit 2002, për nxënësit 15 vjeçar, është bërë konkurim mbi 40 vende të botës dhe Shqipëria është renditur e parafundit në lexim. Djemtë shqiptar të fundit në lexim dhe të tretët nga fundit në shkenca. Nga fundi në shkenca. Jemi ndër vendet, po e theksoj ndër vendet, me rezultate më të ulta në lexim, në aritmetik dhe në shkenca, sipas vlerësimit PISA, dhe është bërë një luftë shumë ashpër nga Ministria e Arsimit para 2 vjetësh që të mos publikohej ky studim që tregonte faqen e zezë ku ka arritur niveli cilësor i arsimit shqiptar. Çfarë mund të bëjë një mësues me një pagë tillë qesharake? Kjo është arsye që përpara Partisë Socialiste në platformën tonë neve kemi premtuar që vitin e parë pagën do të arrisim 50% dhe në vit të 4 do ta dyfishojmë realisht. Duke bërë dhe llogarit se si do arrihet kjo. Është e mundshme si do bëhet. Shiko, 35 deri në 40 milion dollar është vlera e shtimit 50% të pagës së mësuesve e llogaritur me numrin e mësuesve që ta zoti Rruga, eksakt. 35 deri në 40 milion dollar që ju e dini fare mirë, vetëm nga shkurtimi në vit, nga shkurtimi ministrive, Më fal ta mbaroj. Nga evazioni fiskal, nga shpenzimet marramëndse qeveritare, sikur t'ia heqësh dhe t'ia japësh kësaj shtrese të diskriminuar të arsimtarëve, që është vërtet më e poshtëruara, më e injoruara, dhe që i premtohet mbas 8 vjetësh të dyfishohet rroga. Shikoni sa qesharake ishte mbas grevës arsimtarëve, ju keni parasysh, dini se e rrit rroga? 12%, që i bie një 10.000 lekë të vjetra, 15.000 lekë të vjetra. Është totallesh. Nuk di ç'do paguajmë ato ai. Një minutë, Paul, se Veruka është e mundur që rroga. Dhe disi u mbyll greva e fundit. Disi u mbyll greva? Ju premtojmë tha Partia Socialiste që në shtator do t'ju arrisim 50%. Dhe tani shtator kush do vinë pushtet? Tani unë dëshiroj të them që është e mundshme? Po sigurisht. Kështu ishte. Ato programi i këtyre zotërinjve është një program shumë i çuditshëm. Po ti llogarish ato gjithë ato që ka premtuar zoti Pango dhe zoti Berisha, duhet buxheti i 4 legjislaturave. Ne nuk mund të bëjmë marrëzira. Për $35 milion? Të lutem. Për këtë? Ja, se s'keni premtuar atë, ju kudo që veni premtoni. Flasim për arsimin. Ju i premtoni nga vjetan. Për ta dëgjoj. Ti durim të dëgjosh. Po ju them. Për arsimin apo jo? Specialistët tanë kanë parë të gjitha premtimet ka bërë zoti Berisha dhe ju. Dhe të kthyera në shifra, ai buxhet është buxheti i një 2 a 3 legjislaturave. Ne nuk na lejohet të gënjejmë. Jemi shumë të përgjegjshëm, edhe po duam të gënjejmë, sepse ti referove atyre shifrave, dhe gjitha ato shifra janë certifikuara nga organizma ndërkombëtare, Banka Botërore, Fondi Monetar, Komuniteti Evropian, në kuadrin e negociatave. Ndërsa ju se keni problem të thoni çfarë të doni, se doni të merrni. Kurse ju se keni problem të thoni. Po ju them që buxheti juaj nuk është as pak realist. Është një buxhet vetëm për fushatën elektorale, pa asnjë dyshim. Dhe të gjitha ato që thoni ju janë të parealizueshme. Dhe mos i gënjeni njerëzit, tregoni realist në një vend. Po ju them, tregoni realist. Tregoni realist. Premtimi juaj është ky me fjalë. Tregoni realist. Ne jemi të sinqert, mësues të dashur, t'ju themi që do të vuani përsëri, jemi të vërtet. As ne s'kemi thënë të gjithë. Sepse po kjo është ajo që thoni ju. Dhe ju jeni të sinqert në shprehjen e famshme të gojës, ti që për gjë tjetër i zoti sje, mbam në kurrisë mire ke. Ndërkohë që unë zoti Ruka nuk e kam provuar ende veten si ministër, si zëvendësministër, po për fal, dhe ti nuk ke të drejtë të paragjykosh, aq më shumë që unë po kufizohem, fal edhe një herë, në arsim dhe po të them që shifra $35 milion në arsim, vetëm me shkurtimin e 4 ministrive
me luftën kundër evazionit fiskal dhe me shumë kursimet të tjera të shpenzimeve, marramëndse të celularve dhe makineve luksoze të ministrave tuaj, pa dyshim që jepet mësuesit. Të lutem, ka një fjalë vetë. Të lutem o zotëri. Ta kuptoni ju që duar trokisni. Ta kuptoni ju që duar trokisni. Zoti Pango, po bëhet ministër, do eci me makinë. Jo, e ke thënë, e di ç'do thoshte. E di ç'do thoshte, ka thënë. Kjo është e gjithë. Absolutisht. Zoti Ruka, Vendi, Zoti Ruka, ja ku janë studentët, kam 5 vjetë që punoj si dekan me makinë të përdorur, Benz është dhe s'më ka gjithë gjë e keqe. Pse do të marrësh makinë $300.000, zotëri? Ky është ditë se nuk e ka $300.000, por se gënjeni. Zotëria kryeministre ka marrë. A dhe shikoj shifrat e makinave që kanë blerë si ministri Arsimi, me 10 milion lekë të vjetra kanë patur makinat. O zotëri, unë kur kam qenë zëvendësministri Arsimi, jo thash, dhe ke 5 pyetje nga Baba Ramo, kam pas makinë të përdorur dhe kam funksionuar fare mirë me të. Në fund, jo makinë raqe, makinë të përdorur. Nga e përdorur, zotëri, që e blen disa milion lekë të vjetra, deri tek makina $100.000, ka shumë diferencë. Ka vend për të shkurtuar. Këtë e di gjithë populli. Ylli. Zoti Xhufi, a është e mundshme rritja 50% e pagave? Të arsimtarëve? Të arsimtarëve, ne mendojmë se është e mundur, edhe në programin tonë e parashikojmë, po lejoni të them diçka lidhur me statusin e mësuesve. Po. Mësuesit përfaqësojnë pa dyshim një shtresë të deklasuar. Domethënë janë të varfërit, proletarët e kohës tonë. Bëjnë pjesë në atë shumicë të madhe të popullsisë shqiptare që lufton për mbijetesën. Si të tillë, për fat të keq, ne shohim që ata janë dhe të depersonalizuar. Shikoni në ndërgjegjen kolektive të shqiptarëve, mësuesit kanë qenë gjithmonë një pikë referimi. Edhe në fshatin më të largët, mësuesi po më parë, jo tani. Ka qenë jo shumë kohë më parë, jo deri shumë kohë përpara. Ka qenë vazhdimisht, historikisht, mësuesi ka qenë dhe mbi priftin e fshatit dhe mbi hoxhën, si person të cilit i dëgjoj fjala dhe i cili ndiqej dhe edhe respektoj. Unë do më lejosh të tregoj një skenë bukolike që më ka ndodhur tani së fundi. Kam qenë fshatin tim të origjinës në Progonat, e di zoti Ruka, në kohën e borës madhe, në muajin shkurt më duket, dhe duke hyrë në fshat, ishim një grup shokësh, na pret rrugën një person i keqmbajtur me 2-3 dhënë, i veshur me atë brucin, sharkun që i thonë, ishte edhe i lagur, i parruar, dhe një nga shoqëruesi thotë ky është mësues. Ishte një mesobur, me siguri do ketë qenë mësues kur ka qenë edhe ministri aktual, i cili më duket ka qenë Progonat. Mësues. Pra, kjo skenë më dhëmbi, më tronditi, që një skenë e jashtëzakonshme. Imagjinoni ai me 2-3 dhënë, luftonte, siguronte ekzistencën dhe pastaj shkonte bëte mësim. Pra, një skenë të mërshme. Unë mendoj që këto skena duhet të zhduken vërtet nga si thua, nga memoria jone dhe nga jeta e përditshme. Ç'është është mundësia, zoti Xhufi? Mundësia duhet, shikojmë, unë mendoj që ka munguar dhe vullneti. Përse bëhet një grevë dhe rriten pagat? Përse duhet të bëhet një grevë që të rriten pagat? Zoti Luli për pagat e mësuesve? Po, unë mendoj që mundësit për rritjen e pagave të mësuesve as nuk duhet të diskutohen për mendimin tim. Kemi një eksperiencë goxhat vjetër në kohën e zogut parë, i cili mësuesit i ka trajtuar shumë mirë. Një mësues i shkollës mesme ka marrë 8 dhe 9 napoleonar në atë kohë, me 8 napoleonar mund të kesh ballë pushimet. Edhe në kohën e komunizmit trajtoheshin mirë mësuesët. Jo, nuk është bëhet fjalë për komunizmin, do bëhet fjalë për motivimin real të njeriut që punon në sektorin e dijes, që është një ndër sektorët më të vështirë, siç e përmendën edhe parafolësit. Unë do të thojë këtë, që nëse ne kërkojmë të rrisim sot cilësinë edhe të përmirësojmë, domethënë, nivelin e mësimdhënies në shkollë, nëse nuk dim do të motivojmë mësuesin, sepse është agenti kryesor i ndryshimit dhe i reformës në arsim. Mësuesi ka në dorë çdo gjë që lidhet me ndryshimin dhe me përsosmërinë e strukturave dhe të gjitha problemet që lidhen me mësimdhënien e shkollës. Dhe prandaj mësuesi ka një rëndësi të dorës parë. Motivimi ka rëndësi të jashtëzakonshme.
Kështu që unë them që me rritjen e GDP-s, që ta marrim GDP-n me 3.1% për shembull që e kanë këto socialistët sot. Ta bëjmë 4.5%? Ta bëjmë 4.5%, kështu që shtojmë çik edhe fondet. Shpenzojmë çik më pak këto gjëra të tjera që kanë lidhje me këto, ulimi çik korrupsionin, vjelimi çik më mirë edhe doganat, marrimi çik më mirë edhe taksat, e kupton? Dhe pastaj dalin këto gjëra. Faleminderit. Atëherë kalojmë në një blok të shkurtër publicitar dhe rikthehemi përsëri në pjesën e fundit të emisionit. E pra jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë në këtë debat mbi gjendjen e arsimit në vend dhe programet e partive politike me këtë fushë, një fushë që sikur se thash ka ndikim të ndjeshëm mbi shoqërinë shqiptare. Përpara se të vazhdojmë pra bisedën, pjesën e fundit të bisedës studio, le të ndjekim material të shkurtër filmik përgatitur nga stafi i emisionit Opinion, që bën fjalë për një nga problematikat më të mëpreta të arsimit sot në vend. Tradicionalisht, familjet shqiptare kanë vlerësuar arsimin pavarësisht gjendjes së tyre ekonomike. Por me njëherë pas ndarjes nga komunizmi, sistemi i edukimit dikur i shtrirë gjërësisht është dobësuar seriozisht në këto vitet e fundit. Sipas një raporti të UNICEF për vitin 2004, thuhet se që nga viti 1990 pjesëmarrja në shkollë ka rënë nga 100% në 91%. Frekuentimi i shkollave fillore dhe atyre 8 vjeçare kanë rënë në mënyrë të theksuar, tregues që përfshin në vetvete edhe dukurinë e braktisjes së shkollës, veçanërisht kjo e theksuar në zonat rurale të vendit, ku rreth 1/4 e fëmijëve që fillojnë klasën e parë nuk arrin ta përfundojnë shkollën 8 vjeçare. Për shumë fëmijë në zonat të varfëra të Shqipërisë, shkolla qëndron larg nga jashtë quajturi mjedis i shëndetshëm. Në të njëjtën kohë, nivelet e shkollimit të mësuesve dhe pagat e tyre lënë për të dëshiruar. 90% e mësuesve të shkollës fillore nuk kanë trajnim universitar. Ndërkohë, madhësia e klasave rritet nga 40 deri në 50 nxënës. Sipas një raporti të vitit të kaluar të PNUD, për arsimin thuhet se numri i djemve që braktisin shkollat për shkaqe ekonomike është 1.4 herë më i madh se i vajzave që braktisin shkollën po për këtë shkak. Gjatë viteve të fundit, numri i të rinjve që braktisin shkollën është paksuar me 2%. Megjithatë, vetëm 62% e të rinjve të moshës 14 vjeç kanë mbaruar shkollën e detyrueshme. Pengesa kryesore për ndjekjen e shkollës së detyrueshme është varfëria, por faktorët më të drejt për drejt duhen parë të cilësia dhe sasia e pamjaftueshme e tekseve shkollore, e materialeve mësimore dhe infrastrukturës. Në përgjithësi, tekstet shkollore janë të mbikërkuara, janë të papërshtatshme në nivelin e duhur arsimor dhe kanë vështirësi kuptimore. Mësuesit shqiptarë bën mësimdhënien duke u mbështetur pikërisht në këto tekste dhe u kushton vëmendje nxënësve me rezultate të mira, duke lënë me njan dhjetra të tjerë. Nga ana tjetër, motivimi i mësuesve është i ulët, sepse shpenzimet për kualifikimin e tyre janë minimale. Sistemi i shërbimeve për ata është inekzistent. Mungon literatura profesionale dhe pagat janë tepër të ulta në krahasim me vendet e tjera të punës. Niveli i ulët i shpenzimeve publike për sistemin arsimor, rreth 3% e GDP-s dhe ngadalësia në reformat arsimore janë shkaqet kryesore të cilësisë së ulët të arsimit në Shqipëri. Pothuaj 1/3 e nxënësve ka notat më të ulta të mundshme, ndër 6 notat kaluese. Fëmijët me aftësi të kufizuara nuk përfshihen në arsimin e detyrueshëm. Në Shqipëri ka afërsisht 12.000 të tillë, por institucionet shtetërore japin shërbim vetëm për 9.5% të tyre. Fëmijët e romëve janë grupi kulturor dhe etnik në gjendjen më të keqe nga ana e arritjeve arsimore. Ka një rishfaqje shqetësuese të analfabetizmit në Shqipëri, i cili zyrtarisht ishte zhdukur në vitet e para të 1990-s. Përqindja e njerëzve analfabet të moshave nga 18 vjeç e lartë është shqetësuese dhe arrin afro 10.2%. E pra ishe ky material i shkurtër filmik i përgatitur nga stafi i emisionit Opinion, bazuar mbi bazën e raporteve ndërkombëtare, duke nisur që nga UNICEF e në radhë. Tani duhet t'ju një pjesë mjaft delikate, zoti Pango, dhe po e nis me ju. Pse ju besoni që në rast se opozita do vinë pushtet, do të ketë rezultate më shumë se sa mazhoranca aktuale? Ku e mbështesni këtë besim? Natyrisht duke pasur parasysh dhe gjendjen në vitet 92-96, se thuash ritmin e këtyre viteve, dua që ju të më Në parë do të thosha që pavarësisht nga fakti që bëjmë një debat politik këtu, është e pamundur që mos na dhëmbë arsimit gjithëve. Është e pamundur mos e ndjem domethënë që në këtë gjendje që ka arritur, unë sinqerisht nuk ndjej asgjë të gëzueshme që të vënë duke këto shifra, edhe t'i them, si thuash, debatuesve të tjerë, që duhet imediatisht të luftojmë të ndryshojmë të gjendje. Pse kam unë besim tash? 27 po pse mos të luftoj mazhoranca aktuale? 27 vjet, pikërisht se ka 8 vjet, u provua 8 vjet. Tani të vazhdoj. 27 vjet që kam punuar në të gjithë fushat e arsimit, kam një bindje të parë, që si mentalitet shqiptarët do shkollën shumë. Shqiptarët përgjithsisht
edhe në atë kohë, ju e dini kohën e diktaturës, edhe sot, paguajnë për shkollimin e fëmijës. Dikur i jepnin maksimumin për të nxjerrë një shkollë të lartë, për ta regjistruar në arsimin e mesëm. Në këto vite kanë shkuar shumë për të studiuar jashtë shtetit, pra përpiqen shumë për shkollën e lartë. Është një mentalitet që është vërtet shumë i favorshëm. Ke një mjedis shumë të mirë që e nxit si thua stimulimin e shkollimit dhe që çdo mas që do të merret do të gjejë një përgjigje shumë pozitive tek populli dhe tek njerëzit. Pra është një popull historikisht arsimdashës. Kjo është një bazë shumë e mirë. E dyta, po të shikosh në platformën e arsimit që kemi hartuar dhe ka qenë një platformë shumë e studiuar që nuk ka filluar, siç mund të thotë dikush tani, po mund të ketë mbi një vit që është punuar. Madje ka njerëz që vazhdojnë të studiojnë dhe punojnë jashtë Shqipërisë, të cilët janë marrë me pjesë të veçanta të kësaj platforme, si zoti Tafaj që është në Gjermani ende, me arsimin e lartë dhe të tjerë, dhe është analizuar me shumë kujdes duke marrë parasysh me ndërgjegjshmëri të gjitha studimet që janë bërë deri më sot nga banka botërore, edhe ato që janë realizuar dhe ato që kanë mbetur në letër të parealizuar, të gjitha studimet e tjera të kryera edhe punën e paraardhësve dhe jo siç ndodhi në 97-ën që kur erdhi PS-ja në pushtet, u harrua që kishte një strategji të zhvillimit të arsimit afatmesme, që ne e kemi hartuar me UNICEF-in dhe me PNUD-in, dhe kur vjen në ministri nuk gjeje fare një të tillë. U harrua që kemi filluar ne akreditimin dhe zëvendësministra e asaj kohe thoshte për herë të parë në Shqipëri fillon akreditimi. Me fjalë u fshi çdo gjë. Ne do marrim parasysh çdo gjë të mirë dhe çdo gjë që është studiuar për të zhvilluar arsimin. Përjedhoj, ne nisemi nga një bazë shumë e mirë. E treta, nuk ka fush më të mbështetur nga institucionet ndërkombëtare, nga donatorët ndërkombëtar, nga fondacionet e ndryshme, si për shembull Sorosi, se sa arsimi ku i jepet paraja vërtet në mënyrë të fuqishme. Atëherë çka ndodhur? Është dhënë gjithë kjo para. Ka pasur këtë mentalitet pro shkollë. Ka munguar, po diskutonim dhe me zotërin këtu, ka munguar vullneti politik dhe është bërë shumë më pak se ç'duhet të bëjë. Pse? Në të gjithë qeveriset e Partisë Socialiste, arsimi ka qenë zëri i fundit dhe kur nuk është deklaruar, siç e kemi deklaruar ne në platformën tonë të qeverisë së ardhshme, si zërin prioritar të qeverisjes. Kur? Aq më shumë që kemi premtuar dhe do ta mbajmë që të kemi mbi 5% të GDP-s për arsimin. Pra ka shumë faktorë që ne jemi të bindur, të motivuar që ta zhvillojmë arsimin kombëtar dhe doja arrim kësaj. Zoti Luka. Po. Pa asnjë dyshim në nivelit e të qenit në opozit, flitet në këtë mënyrë që po të vim në pushtet në do bëjmë çuditëra. Të lutem. Ja ta mbër. Po ju them që të lutem. Mos fjalë të mia të lutem, mos thash çuditëra. Shqetësimi është i përbashkët. Jam plotësisht dakord me pjesën e parë që shqetësimi është i përbashkët dhe më vjen mirë që të gjitha forcat politike të angazhohen, që ta mbështesin arsimin, jo me fjalë, por me vepra. Sepse arsimi është elementi kryesor që formon burimet njerëzore për zhvillimin e vendit dhe integrimin e tij, nuk ka asnjë dyshim. Sigurisht që nuk jam dakord që reforma në fushën e arsimit në Shqipëri është e dështuar, për mendimin tim është e suksesshme, tendenca është e mirë, janë bërë përpjekje të gjithanshme, arsimi në Shqipëri është asistuar nga organizma ndërkombëtare, më shumë është asistuar arsimi bazë se sa më lartë të ngjitesh aq më pak financime ka marrë, të kam provuar dhe vetë që për arsimin e lartë përgjithsisht nuk vjen financime, me përjashtim të ndonjë programi si Tempo si e tjerë. Them që reforma në fushën e arsimit është një reformë që ka prekur të gjitha sferat e saj. Ne kemi fituar përvojën e domosdoshme, kemi filluar një reformë e cila prek të gjitha nivelet e arsimit, prek për mbajtjen e arsimit, për menaxhimin e arsimit. A jeni dakord ju që opozita në rast se vjen pushtet me që tha zoti Pango do ketë më shumë mundësi ose do punojë më mirë se ju? Ajo është çështje e tyre, unë them që ne jemi të zotët si forcë politike, përderisa kemi dhënë prova, na ka provuar shoqëria shqiptare, nuk ka nevojë që të provojë njerëz të cilët në vitin 97 na e lanë shkollat, që 15 shtator nuk merrja dot vendimi, fillonin shkollat se ishin pa banga, pa karrige, të plaçitura. Dhe ai ishte fundi i Partisë Demokratike. Ne e provuar. Ne e ngritëm nga zerua, e prutëm deri këtu. Sigurisht nuk kemi arritur maksimumin, sistemi arsimor ka shumë nevoja, duhet jemi realist, nuk ka ardhur as për të glorifikuar gjendjen, është gabim,
por as për ta mohuar siç bën Partia Demokratike. Ti mohon gjithçka. Që 96 në subas gjë, zotëri? Unë shikoj që më le mua të nditi 97. O zoti Ruka, Qa më le mua 97? Mbetet e 97, o zoti Ruka. Po ajo është 92-96, po ju pyes me sinqeritet si pedagog i vjetër. Unë po ju them që ta dëgjojnë të gjithë, mos përsire në 97, ndaj bëjë tyri opinion publik. Zotëri, 92-96, me sinqeritet, nuk është bërë gjë për arsimin kombëtar, 92-96, e mohoni? Unë sigurisht nuk kam mohuar asnjë gjë. Pa të lutem atëherë. Po pse kam 97-ën që ishte fitë? Unë jam realist, ju nuk jeni realist. Sepse unë kam deklaruar publikisht. Po ti ke 8 vjet që u provove dhe po thotë komunistë ke dështuar. Po prita ta mbaroj fjalën. Ti po kemi dalë suksesshëm. Problemi është që në një shtet demokratik, o zotëri, pluralizmi ka këtë rregull. Të merr, të provon në 8 vjet. Rezulton i dështuar. Po jo mëse, atë po thotë si jemi dështuar. Me gjithë shifrat, e thotë kryeministri tyre. Kjo është e drejta jote më provohet tjetri, provohet, ky është pluralizmi. Kjo është e drejta jote të thuat, po nuk do të thotë se thuat ti dhe jeni dështuar. Po sa doni të nusuroni o zotëri, nusuruat 8 vjet o zotëri, mjaft tash. Ore ne do vazhdojmë me 4 vjet sepse me këto keni ju, nuk vini dot në pushtet, ja them sinqerisht, se ju keni një të keq, o zotëri, nuk ka sa vini jeni djem të mirë, sa vini merri fytyrën e zotit Berisha, në folën gjithë ato. Çfarë bëhet sot? O zotëri, s'po të fyt. Kam shumë respekt për ju. Unë nuk të ju bëni agresiv si zotëri dhe unë kam respekt. Dhe unë shiko, unë ju rezervova. Kam shumë respekt. Unë ju rezervova se ju nuk jeni bërë fytyrë. Ju jeni nuk jeni bërë fytyrë zotit Nano. Ju jeni në konflikt me zotin Nano këtu. Kurse unë thjesht po mbroj falë. Kurse po jeni në konflikt, zoti Nano thotë ka dështuar Arsimi. Unë po mbroj tesat e mia si punonjës për 27 vjet i Arsimit dhe unë nuk e kam dëgjuar në zotin Berisha ti mbroj këto teza. Me sinqeritet, e para. E dyta, më dëgjoj me kujdes. Në fund të fundit, juve i bët 8 vjet, rezultantja juaj nuk ishte pozitive dhe në një sistem pluralist, çdo parti që vjen ka det provojave të në saj. Kjo është normale. Është normale atë di elektorati, dakord. Atë do ta tregoj elektoratin datën 3 korrik. Padyshim. Ne themi do ta tregoj, padyshim që do ta shikoni fitoren. Vetëm një gjë. Patjetër. Vetëm një gjë të fundit, Ja, fundit fare. Sinqerisht, janë të kënaqur prindrit shqiptar sot me shkollën shqiptare. Mos u çuditni se keni bërë 7 zgjedhje, keni humbur dombisit e këto apo keni vazhduar. Kalojmë politikën. Kalojmë politikën. Juve gjithmonë keni thënë, në të gjitha zgjedhjet do fitojmë, keni sigur keni bërduar ato tjetër, jeni të gjithë. Kalojmë në betejë elektorale gjithmonë keni humbur dombisin e këto zgjedhje. Vetëm politike. Dombisin. Ja, betejë elektorale. Shiko, atë do ta shikojmë. Po vetëm një gjë. Unë prap po rrit Arsimi, sinqerisht, mendoni që prindrit shqiptar, nxënësit shqiptar, studentët shqiptar janë të kënaqur me nivelin ku e keni sjellur Arsimin dhe ju mund ta qeni me sukses këtë rrugë që keni shkuar? Por ti ke mendimin tënd. Unë them që ne nuk kemi të shkëlqyer, nuk kemi arritur nivelet e Italisë, as të Francës, as të vendeve tjera. Se po të marrësh një Shqipëri të shkatërruar, më vjen keq të marrësh një Shqipëri të shkatërruar siç e morëm ne. Pa shkollë. Ore pa ty udhëm pjove. Ju aty udhëm se s'doni t'ja kujtojmë atë. Pa jo është vepra juaj atë. Jo më është juaj ajo. Është juaj ajo. Se në krahun e zanit Çausit që ministra tuaj. Se bët piramida në vendin tuaj. Ka Zani Çaushi. Në Vlorë, po. Lere Zani Çaushi. Në krahun e banditëve të Vlorës kanë qenë ministra tuaj zotëri. Janë ata që keni marrë dhe Partia Demokratike, ju general dhe i keni marrë, keni bërë deputet dhe Partia Demokratike, më vjen keq. Ai që përmenda unë, ndante postat ministrore. Kujtohet? Ty i thoshte ai zotëri do të bëjmë ministër të kësaj në Vlorë, e mban ti. Kështu që nuk i bie. Nëse ne kemi besim që ju do rregulloheni, se morëm një pjesë tuaj, i kualifikuam dhe tani kemi dhënë ju të Partisë Demokratike, i bëri deputet apo çka kemi? Sinqerisht e kam. Po të garantoj edhe një herë që në këtë drejtë që ka arritur Shqipëria, që thuhet është jo korrupsion, po sistem në korrupsion, pra korrupsion i ngritur në sistem, raporti i Bankës Botërore dhjetor 2004, verifikohet zotëri? Verifikohet? Unë po të garantoj që në qoftë se ne për fat, domethënë nuk e uroj kurrë, do të arrinit ju të bënit prapë pushtetin, ky vend do të ishte katastrofë. Por unë e di që nuk do arrin kurrë. Ka problem. Ka mbaruar. Dëgjoj dashuri. O zotëri, ministër, në këtë shtet o zotëri, ministër tuaj monopolistët më të mëdhej. Në këtë shtet se ke qenë ekzekutive. Ministrat tuaj janë monopolistët më të mëdhej, o zotëri. Letrat, ju keni kapur shtetin për fyty. Dëgjoj, ju keni një gjë të mirë. Ju keni kapur shtetin për fyty. Keni një gjë shumë të mirë ju të Partisë Demokratike, i thoni tjetër. Ju keni kapur, ju nxjerrni dorë në parlament dhe u thoni gjithë kriminal, e kupton? Jo. Nuk ke të drejtë. Ju keni kapur shtetin për fyty.
Mos Ky është flisni, sistem Hajde në këtu, monopolist. hajde. Ky është monopolist sistem. Hajde në këtu, flisë. Hajde në këtu. Mos flisni. Ju keni një jetë mirë, po mua më vjen keq, zoti Pango. Duhet të largoni nga skena politike. Zoti Pango, më vjen keq sinqerisht për juve. Personalisht Tani mos e bëni më personal se kam dhe zotin Xhufi dhe Luli. Nuk i duhet tjetrit i korruptuar as si dënuar, e vërteton gjykata. Po të them një gjë. Letrat janë atje, nuk ndryshon asgjë. Nesër do vishën pushtet mbas. Ora je vendi më korruptuar. Do vim pushtet shumë të lumgoja. Do vim pushtet. Hapi letrat. Ne do vim pushtet. Tash mbas 4 vjetësh, jo tash 8 vjetësh. Zoti Xhufi, premtimet tuaja Tash do vim, po mbas 4 ose 5 vjetësh. Zoti Xhufi, lutem mos më. Zoti Xhufi, po. Atëre, ne do punojmë për të çuar përpara reforma strukturore, programore, për të krijuar një sistem arsimor të homologuar dhe të harmonizuar në të gjitha hallkat e tij. Do punojmë që shkolla shqiptare të përgatisë jo vetëm specialistë të zot përgatisë edhe qytetarë. Në shkollën e mesme do vazhdojmë reformat për profilizimin me më vendosmëri. Do të krijojmë strukturat e duhura të monitorimit, të planifikimit afatgjatë dhe të organizimit në Ministrinë e Arsimit dhe të Shkencës për të parë, për të supervizuar të gjithë këtë proces. Do të punojmë që arsimi profesional të forcohet, kujtoj që kanë qenë 350 shkolla profesionale, janë rrotull 50 tani, pra një reduktim i jashtëzakonshëm. Në arsimin e lartë do punojmë me energji vendosmëri për ecjen përpara të procesit Bolonjës, aplikimin e tij në të gjithë komponentët dhe meqense po shikoj që nxitoni, në fushën e shkencës do bëjmë një riorganizim të kërkimit shkencor, duke punuar që pjesërisht të përqendrohet në universitete, siç ka vite të tëra që të bëhet, dhe do procedojmë një riorganizim të instituteve shkencore të Akademisë së Shkencave, duke i dhënë përparësi studimeve albanologjike, dhe shkencave albanologjike, të cilat ne kemi ndërmend t'i riorganizojmë dhe t'i potenciojmë. Zoti Luli, sa më përmbledhës, lutem. Unë me ato që i pash monitor, nuk ka forcë politike që i rregullon. Unë prandaj kur diskutova në fillim, thaç njerë duhet të bisedojmë, bëjmë një usull këtu të gjithë politikanët, që me qenë se ky është një prioritet kombëtar dhe është një interes kombëtar, unë do të thosha që konsensusi i parë politik midis forcave politike dhe shoqërisë civile dhe stafeve të gjitha niveleve duhet të jetë, domethënë, prioritetet e arsimit. Tu do të bëhet, mendoj unë, i pari konsensus politik për vendin, sepse është interes kombëtar. Dhe ne, në plan të parë, interesin kombëtar kemi. Besoj që të gjitha forcat politike nuk janë jashtë këtij principi. Së dyti, do të thojshë që për të rregulluar disa probleme që u diskutuan këtu, ne kemi një program. Ai program në radhë të parë diskuton ose shtron nevojat për realizimin e atij detyrimi shkollor që sot nuk merret kush me te. Detyrimin ligjor që, domethënë, fëmijët e kanë të detyrueshme deri në moshën 16 vjeç të frekuentojnë shkollën, jo të praktikojnë shkollën. Por kjo do të shoqërohet me një infrastrukturë pa diskutim. Dhe ne jemi për krijimin e strehave varfënore, sepse kaq shumë është varfëruar, domethënë mileti, sidomos në zonat rurale, që është e domosdoshme që pranë qendrave, pranë komuneve, të krijohen shkolla, edhe 8 vjeçare, edhe fillore, edhe të mesme. Dhe aty të kemi edhe trajtimin që do t'i bajnë shteti këtyre kategorive sociale, të cilat nuk shkojnë në shkollë pse nuk i do qefi, por nuk shkojnë në shkollë sepse nuk kanë fuqi me shku në shkollë. Kjo, në shkollat e mesme, patjetër që do vazhdohet me këto reformat. Ne jemi dakord që sistemi 9 vjeçar domethënë të vazhdojë. Por jemi për shtimin e rrogave të mësuesve, jemi për shtimin e numrit të nxënësve, jemi për përmirësimin e teksteve dhe të programeve, jemi për hapjen e dyrëve të universitetit. Unë nuk mund të pranoj në asnjë mënyrë, pavarësisht nga kostot edhe nga këto, që një pjesë e mirë e studentëve tanë janë të privuar për të mos shkuar në shkollën e lartë. Dhe një pjesë atyre studentëve presin me shkuar në shkollën e lartë, dhe qysh tash i ka filluar stresi se si do të arrijnë ato të shkojnë në shkollën e lartë. Ndërkohë kur detyrimi jonë është me hap dyert e universiteteve. Me çdo lloj kostoje.
Ky do t'jetë për shumë një problem shumë i rëndësishëm që do ta vendosim. Zoti Ruka, vetëm janë pyetjet e fundit. Nëse ju do fitoni një mandat të tretë, sikurse ju duket që keni besim, cila do jetë gjëja kryesore që do riparonin në sistemin arsimor? Sigurisht në programin ton, arsimi mbetet prioritar përballë të gjitha detyrimeve dhe objektivave që do të ketë qeveria jonë e ardhshme. Kjo do thotë rritja e GDP-s, investime në fushën e arsimit për të përmirësuar infrastrukturën e saj, rritja rrogave të mësuesve, futja teknologjive të informacionit në shkolla që është e domosdoshme, sepse Shqipëria të gjithë po flasim për atë analfabetizmin që tham pak më parë, po vendi vuan nga analfabetizmi elektronik, dhe kjo është një nga ambicjet tona, edhe të tjerëve nga sa kam dëgjuar, për të futur informatikën, për të futur internetin, për të bërë reformën në decentralizimin e sistemit arsimor, për të vazhduar me reformën e kurrikulës, për të futur shkollën e lartë në skemën e kartës Bolonjës pas dyshim, për të arritur në nivelet e shkollave të tjera në disa drejtime, qoftë për akreditimin e shkollës lartë, qoftë për futjen e sistemit krediteve, qoftë për suplementin e diplomës, pra të gjitha këto element janë në programin ton. Nga ana tjetër dëshiroj të theksoj që në programin ton është zgjerimi i arsimit profesional, veçanërisht të shkollës mesme, për teknologjitë e informacionit, industrinë agro-ushqimore, për shërbimet e hotelerisë dhe një sër drejtimesh të cilat janë domosdoshme për ekonominë e tregut. Njëkohësisht për të zhvilluar arsimin privat si alternativë konkurruese e sistemit publik. Dhe padyshim, trajtimi financiar i mësuesve për t'i motivuar më mirë ata, në një pikë që jemi të gjithë dakord. Ne kemi shumë gjëra të reja konkrete dhe të argumentuar se si të realizojmë. E para, zero tolerancë analfabetizmit. Në sistemin e arsimit 8 vjeçar, liberalizimi i teksteve dhe për arsimin e mesëm. Lënia e hedhja në treg të lirë e teksteve, liberalizim real i tyre. Tjetra, artimi i programeve dhe kurikulave në formë të tillë që nga shkolla e mesme të dalin me një diplomë të ekuivalentueshme në Europë, që të punohet në një profesion të caktuar në Europë. Tjetra, rritja e pagave 50% dhe pastaj në vitin e 4 të mandatit 100%. Tjetra, për arsimin e lartë, që është shumë e rëndësishme. Kemi një zgjidhje pak të ndryshme nga zoti Xhufi, nga LSI-ja, meqense për mjediset universitare për fat keq nuk janë dhënë sheshe ndërtimi, meqense ne vuajmë për kapacitete fizike, mbasi kemi biseduar dhe me studius, kërkues shkencor, kemi menduar që të kalojmë në shkrirjen e një pjesë të mirë të punojësve shkencor dhe të instituteve përkatëse me katedrat përkatëse të universiteteve, duke vepruar në këtë mënyrë realizojmë mungesën e kërkimit shkencor në universitete, duke bërë pedagogun kërkues shkencor dhe njëkohësisht mësimdhënës, mbasi dihet që ky shtet gjë sot s'ka paguar asgjë për kërkimin, por vetëm për mësimin, si lektor, dhe njëkohësisht lirojmë shumë kapacitete fizike. Do punohet gjithashtu për të liruar sa më tepër mjedise. Tjetër, luftë kundër brain drainit, sepse ne vazhdimisht na ikin dhe vazhdimisht një pjesë e mirë e trurit largohet nga Shqipëria, duke motivuar gjithnjë, këta duke krijuar programet që kemi quajtur grupet e ekselencës. Dhe përveç këtyre, në tërësi, duke rritur GDP-n mbi 5%, përqindjen pra e GDP-s për arsimin mbi 5%, padyshim që jemi të sigurt që arsimi duke qenë zë prioritar, do të jetë shumë i ndryshëm nga çka qenë këto 8 vite qeverisë Partisë Socialiste. Atëherë zbesoj se kam ndërmend ta vazhdojmë, të nderuar teleshikues. Jemi rreth 1 orë 30 minuta në këtë transmetim të drejt për një nga problemet e mpreta të shoqërisë shqiptare, që gjithashtu zë një vëndjeshëm programet politike të partive që po konkurrojnë për zgjedhjet e Korrikut dhe që lidhet me sistemin arsimor dhe me përmirësimin e tij. Do rishemi përsëri nesër në një debat për zonën 37 në Tiranë me përfaqësues të Partisë Demokratike, Partisë Socialiste, Partisë Lëvizja për Zhvillimin Kombëtar dhe Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim. Pra do rishemi nesër në orën 22. Natën e mirë dhe mirupafshim.